Përshëndetje miq. Si çdo të premte, po takohemi edhe sot, edhe mos harroni Skype. Është një fjalë popullore. Nga e thëna në të bërë është një det i tërë. Sot, me thonë drejtën, kemi një personazh shumë karizmatik që flet shumë në për televizione, gërthet në për auditore, dhe unë kam kënaqësinë që ta kem përballë sepse jemi që të dy sanguin në kolerik. Vetëm kemi një konflikt të madh. Unë gjërat i kam të ndjera, i kam të jetuara, ndërsa zotnia që kemi ftuar sot, gjërat i ka të lexuara. Dhe jemi në këtë tavolinë për t'i bërë provën gjërave që unë i kam të jetuar dhe gjërave që ky profesor, ky politolog, ky burri madh, ky ekonomist i madh, të më bindi mua që ato që ky lexon janë më të sakta se ato që unë përjetoj. Sot kemi ftuar Rezart Priftin, pedagogun Rezart Prifti. Mirë se ka. Faleminderit, kënaqësi, mirë se u gjeta. Mirë se erdhe Rezart. Është kënaqësi sepse ti je personazh, unë po flas tani si gazetar, jo si oligark, se oligarku natyrisht do të bëj çik qefin, do të joshi se Tavolinë më të bukur me oligarkë, me gazetar përballë me fol për ekonominë, duket se, Unë desha ta emërtojmë këtë debat ekonomia me këmbë në tokë dhe duke qenë që ju të dy, njëri është ekonomia praktike dhe tjetri ekonomia teorike, të na mësoni ne popullit, ne njerëzve të thjeshtë që s'marrin vesh nga ekonomia, se si funksionon, si mbahet gjallë ky vend, rroga, taksat, të timet. Mirë se erdhe dhe pyetjen e parë ka oligarku. Ngren shumë probleme, jo mos kom çfarë plas fare, ngren shumë probleme për ditë për ekonominë. Shumë probleme tuaja që ndrojnë dhe unë i shikoj me shumë interes. Po me thonë drejtën, ka dhe shumë probleme tjera që më duken që i agravon problemet. Pikës parë herë, mirë se u gjeta edhe herë, se më pëlqen ky vendi se s'kisha qenë ndonjëherë këtu dhe mban dhe erë të mirë. E kur them erë të mirë, e kam kështu në sensin e ndjesisë, jo të erë të mirë. E para, e dyta, unë do përpiqem që gjatë kësaj kohe të bind ty, jo për atë që desha ti të bindi aty, por të bind ty që unë nuk jam aq teorik sa që ti, që është krijuar një perceptim i madh që ne pedagogët jemi teorik. Dhe u them studentëve janë dy lloj pedagogësh. Është ai që vjen në punë, lexon librin dhe të u motivojë, dhe është ai lloj tjetër, ai që s'vjen në universitet. Që do thotë, është ai që bën mësimin dhe ikën nga universiteti. Ku ikën? Në treg, te ty. Unë pretendoj të jemi dyti. Që pak a shumë si punë e jote i kam hequr disa, jo në një të shkallë që ndoshta i ke hequr ti, se të bën dhe eksperjenca deri diku që të heqësh më shumë se mua. Pra atë s'mund ta muaj unë. Jo më të bën halli. Po halli, eksperjenca hallesh, po për njerëzit me natyrë sipërmarrëse, halli është mësim. Për njerëzit me natyrë parazitare, halli është pësim. Dhe fillojnë ngelen atë reminiscencën e hallit që ankohen të rjetët për atë hallin. Ti nuk ankohesh për hallin, po e thon parë. Në një farë forme. Dhe e dyta, ky realitet që jetojmë ne ka shumë mangësi në sensin kulturor. Nuk mbetet mangësia te sensi ekonomik. Pra, që ti jesh njeri, që ti jesh profesionist, duhet të jesh njeri. Jam dakord me gjitha këto, ta bëjmë bisedën konkrete, mos hajmë minutash. Hajde. A është teoria kriterit vërtetës, apo është praktika, siç ka thonë Enver Hoxha, kriterit vërtetës? Asnjëra nga të dyja. Kriterit e vërtetës është e vërteta, as teoria as praktika. Po si ja bën ti provën teorive tuaja? Si ja bën provën që teoritë tuaja janë të vërteta? E thjesht fare. Si? E thjesht fare. I zbatoj. Po nuk doli mirë, kthehem prapë mbrapa. Tani ti the që unë jam akademik dhe jam dhe teorik. Si zbaton, se du të kuptoj si zbaton, se për shembull, unë në këndvështrimin tim, që të flas tash si analist, se opinionist nuk bëhet.
qesh me të modhe me këta që dalin në për ekrane, me teoricienët e mëdhej, që bëjnë të gjithë, japin të gjithë opinionet e të gjithë botës dhe nuk i kanë bërë provën asgjëje. Dhe mendoj që teoria mbetet ajër kur nuk i bëhet prova. Dhe teoria është e vërtet, është e shneshme, kur i bëhet prova në praktik. Unë e quaj këtë me këmbë në tokë që tha Bledi, e quaj këtë ke ngrit ndonjëherë qepen apo jo. Para këtyre zgjedhjeve të fundit, parashikohesh bënim një debat me këto partitë e vogla. Dhe nga tre partitë e vogla dola vetëm unë. Nuk erdhi asnjëri në debat. Televizioni kishte gjykuar që unë isha profil mjaftueshëm jo konfliktuar që të ballafaqonin platformat e tyre ekonomike. Njëri prej tyre ju ça gomën fier, aty që ndëi me karikën kryeministri, një tjetri e vdiq vjera, këtij partie e vogël e djathtë, dhe i tjetër tha zviun me atë. Erdhi ky që ishte më komunisti nga të gjithë. De facto i thash, zotri, faleminderit që erdha. Dhe mu deshën 4 minuta që lidhet para lidhet shorri. Po. Mu deshën 4 minuta që të zhboja të gjithë teorinë vetë ekonomike. Dhe në fund fare i them, por zotri, ti flet për të gjitha këto të drejtat punëtorëve, për lloj-soj gjërash. Ti vetë ke hap ndonjëherë qepen? Sepse unë nuk mund t'i them studentit tim pa hapur ndonjëherë qepen. Edhe unë karrierën time, kur erdha në Shqipëri në 2013, e nisa me një kompani IT-e. Të lutem, të kuptoj. Arlind Qori është më i vërteti të gjithëve sepse ato gjëra që i fleti ka bindje dhe është konsekuent. Pavarësisht se teoritë e tia janë të provume dhe të stërprovume që nuk e kanë çuar njerëzimin, e kanë çuar në drejtim të patitur. Dakor. Tashti ju thoni unë kam hap qepen. Tani janë pyetje Tashi je më fal, ju keni hap qepen dhe më thua mua që unë jam praktik se kam hap qepen dhe lidh teorinë me praktikën. Tashi unë duhet të them përgjigje. Nuk ka problemi me hap qepen. Problemi është mos me e myll qepenin kurse, po e myll qepenin, po e myll qepenin një ditë. Ti ke marru punë, ke falimentu. Dakor. Tashi unë jam prodhim. Ju jeni profesor ekonomie. Në këtë vend të gjithë njerëzit që kanë lek nuk kanë qepen. Dhe njerëzit që kanë qepen janë të detyruar ta mbajnë qepenin hapur, sepse në rast se mbyllin një ditë qepenin falimentojnë. Dhe njerëzit që hapin qepen dhe mbyt qepen, hapin qepen dhe mbyllin qepen do thotë që janë pasuksesshëm. Dhe teoria e tij për të hapur qepenin, në momentin që e ka mbyll qepenin, ka ra teoria e tij sepse nuk ka ecë përpara. Ndërsa unë personalisht dhe të gjithë prodhuesit që kanë hapur qepenin në 92-shin dhe vazhdojnë non-stop sot me qepen të hapur, ne po e mbyllim një ditë qepenin, mu ma kanë mbyll qepenin, kupton? Ma kanë mbyll për 7 vjet qepenin, ja ku jam. Pra ne e du këtë tjetrin unë, sepse ky tjetri s'ma ka mbyll qepenin as i ditë, po më ka pranu mu kështu si që jam si luc. Dhe, pra ne po të them, nuk jenë në rregull midis teorisë dhe praktikës, sepse ke mbyll qepenin. Sepse ti, po ti ishe në rregull do vazhdoje mas qepenit, s'kishe për ne të ktheheshe te teoria. Tani. Se përfundoi. Po të më dëgjoj. 2013 hapa qepenin. Po se kemi dëgjuar çfarë bëri. Po të më dëgjosh ti mua. E kupton dhe ti duhet të ndash. Jo, ta bëjmë bisedën një çik më. Po ta bëjmë si dush ti po. Se je burr karizmatik dhe unë duhet të duhet ndash dy gjëra. Urdhë. Tani do më dëgjosh që të shpjegoj qepenin dhe të ma shpjegoj qepenin, po me 2 fjalë unë të kuptoj se unë jam studenti. Absolutisht, po fakti me 2 fjalë. Fakti ti si je student, e hape qepenin. Fakti që ti nuk je student nuk të bën ty të më kuptosh mua me 2 fjalë. Siç nuk të kuptoj unë me 2 fjalë. Jo, më kuptoj. E para, e dyta. Jo, ti mua mos kuptosh, po unë të kuptoj me 2 fjalë. E dyta. Hape qepenin. Ti duhet të flasësh, tani a më pyete për kriteret e vërtetës. Teoria apo praktika. Tani ti duhet të ndash një herë marrëdhënien personale e emotive me atë që kërkon me të vërtetën, se e vërteta nuk është emotive, e vërteta nuk është si sto njerëz e kuptoj. Çka lidhe këto emotive pa emotive? Se më hyn në një diskutim tani që më the unë ndaj e dua këtë, ndaj e dua atë. Patjetër. Nuk ka lidhje. Unë mendoj në bindjen time që kriteri i vërtetës është praktika, sepse njerëzit që shkojnë përpara. Kupton? Bindja thoshte një që janë si burgjet. Po folen me njërin që thot jam i bindur, mos fol fare. Po folen me njërin që thot unë mendoj se, aty ke shanse të bësh një diskutim. Patjetër. Tani ti mendoj thash. Nuk mund të jesh asnjëri i bindur se sipërmarrës, se sipërmarrja është si punë e shpullave, kupton, për ditë ana i shpull.
Ç'lidhje ka kjo bisedë? Ja, do dalim tani. Qepenin. Kthehemi prapë te qepeni Po. te kriteri së vërtetës. Dhe pyetja ishte, a e ke ngritur ndonjëherë qepen dhe të ngresh ndonjëherë qepen, do të thotë që të paktën ti të kesh marrë mundimin të kesh bërë bazën e sipërmarrjes. Të kesh paguar detyrimet, të dish ankthin e faturave që do vinë nesër, të dish ankthin atyre punojësve që kanë lloj soi ndonjëherë hallesh fiktive, ndonjëherë halle të vërteta, ndonjëherë halle të vërtetë të tjera. Qepenin pse e ke ul? Se kur ke ul qepenin, do të thotë që s'ke qenë në rregull me teorinë. Unë kam ul qepenin, ti më thua që ul qepenin. Unë të thash Pa ke dalë pedagogë. Fakti që janë pedagogë, këtë të thash, janë dy lloj pedagogësh. Pedagogu që lexon librin dhe tjerë lesh, dhe pedagogu që e ka lexuar librin dhe prodhon. Te leshi s'është prodhim, dakor, të tjerë leshin. Ta ka prodhuar dikush tjetër leshin ty. Ti lesh po tjetër. Dhe e njëjta gjë me ata ekspertë që ti që dalin në televizor. Budallën ka plot, mos do merrem me budallën tani. Dhe unë po të them që të vrish të treg nuk është kriter të vërtetë, është kriter qëndrueshmërie. Dhe të thash, në lidhje me atë që më pyet ti, këdo s'do. Kush është elementi i qëndrueshmërisë? Tjetër kjo. Elementi i qëndrueshmërisë është të mbash akoma qepenin hapur pavarësisht rrethanave të cilat janë. Elementi i qëndrueshmërisë është këmbgulja, pasioni, talenti, përkushtimi, djersitja, përplasja. Absolutisht. Të gjitha këto janë kriteri të vërtetës për të mbajtur qepenin hap. Dhe po nuk i pate këto, nuk mban qepenin hap dhe nuk ecën përpara. Po ta kundërshtojmë këtë jo? Jo, s'po ma kundërshton. Unë po të them tjetër për kriterin e të vërtetës që deshe. Po pra. Kriteri i të vërtetës nuk është çështje emotive. Çfarë kam unë, çfarë dua unë, kë dua unë apo kë do ti. E ke vënë re për shembull dy njerëz të ta bëjmë bisedën popullore, të kuptoj. Të kuptoj. 40 gradë temperaturë. Ma dhe shembullin tim. Tash ti, po t'jap dhe unë shembullin tim. Teoria me praktikën, apo jo? Ti bën teori, unë bëj praktikë. E pyet djali, e pyet babën. Të lutem. Sepse ma dhe një shembull tash, po t'jap dhe unë një shembull që ta kuptoj telespektatori. E pyet djali babën. Po. Më thot, më ndaj babai thot, kush është dallimi, si ndahet teoria me praktikën, se nuk e kuptoj. Edhe i thot babai, po ç'të të them mor djali thot. Ja tha, ne tha, në familjen tonë jemi tha 4 veta. Po babai thot, jam unë ti, motra dhe nona. Po, do të thot që ne thot, teorikisht kemi nënën dhe motrën tënde. Po i thot, praktikisht thot kemi 2 kurva në shtëpi. Tani, e kupton? Tash i kek, se duhet me e kuptu me dagët punë, kupton apo jo? Teorikisht dhe praktikisht. Tash ti, unë të shoh që i flet për teori non stop në për televizione. Ba. Flet, oligarkët, këta, ata, njënë tjetër. Cilët oligarkë? S'ka Shqipëria oligarkë. Ku ka oligarkë Shqipëria një gjonë vetëm televizionin shqiptar termin oligarkë. Dhe më qesharake a është që një prodhus, si puna ime, që mere me profesionin më të vështirë në det, këta teorikët më bëjnë dhe mu oligarkë. E kupton? Dhe asnjë... Je oligarkë ti. Ore, 1 minutë. Po je oligarkë. 1 minutë. Por ti vetë je oligarkë. Ndihesh oligarkë ti. Ore, 1 minutë. Po ndihesh oligarkë ti. 1 minutë. 1 minutë. Por ndihesh oligarkë. Përgjigje profesorit. Ore, i dashur. Po ndihesh oligarkë ti. Për mua mund të thonë gjithë njerëzit unë jam gay, unë jam rehato, unë jam gay. E di kush është. Kam 3 do bëj dhe 2 tjerë nga mua. E di. Je oligarkë ti apo jo? Po të them pra. Po apo si? E di kush është për kufizimi i fjalës oligark. O, do të thjesht prap tani. Je oligark apo si e le për kufizim? Unë do të bëj pyetje thjeshtë, por jo. Po mirë, më duhet di mendimin tënd. Si ndihet një njeri, më fal, si ndihet një njeri oligark? Por zotëri, do të japun përgjigje po të më thuash, ti ndihesh oligark apo jo? Kaq. Ore, që të ndjehem oligark, unë du të kuptoj kush është për kufizimi jot për oligarki. Po pse jemi, unë kam për kufizim tjetër. Po ç'ke pra ma thuj? Po ti më thua mua këtu në këtë tavolinë që dëgjoj lloj soi kanali televizor që na thonë është oligark. Ore tash ti më thuj, ore ky qepeni. A ju quaj unë oligark? Po mirë, ma tash atëherë kë quhen oligark? Unë? Po. A pra po tani do flas vetë do të dëgjosh vetë apo do të dëgjosh? Jo, ja po të pyes, kë quhen oligark? Unë mendoj që në Shqipëri nuk ka oligark, po ka barkdera. E dashë mendimin tim, spekulant. Si? Spekulant. Barkdera, spekulant është fjalë prestigjioze. Në ekonomi fjala spekulant kërkon një angazhim intelektual që të bësh punë.
Barkderizmi nuk kërkon angazhim intelektual që të bësh. Jo, e ke gabim, e kanë. Dhe tani ja lindaj. Jo, e ke gabim, e kanë. Janë të gjithë? E kanë. Ne në ekonomi nuk flasim asnjë në absolutizëm, nuk janë të gjithë barkdera. Unë them që pjesa më e madhe janë barkdera. I dashur, spekulant dhe janë shumë talentuar. Pse? Barkder do të thot një hiç që ri shikon nga qielli dhe apo gabim. Barkder është ndarje e marrëdhënie simbiotike me marrëdhënie me të mirë këta. I merr shumë me të mirë këta. Marrëdhënie simbiotike është tjetër gjë. Marrëdhënia parazitare është barkderi. Mua barkderët janë parazitët. Olla, i merr shumë ti me të mirë kur i quh barkder. Këta janë spekulantët më të talentuar që ka bota. Dhe këta spekulant janë bërë me insistimin dhe me bekimin e politikës. Kjo lloj politike për 35 vjet ka studiu këta barkderat e tuaj që thuti dhe i ka studiu kush është pa personalitet, kush ka pak personalitet dhe ta depersonalizojmë ne, duke e thrit, duke i thonë hajde këtu, se ta kam jetën në dorë, ky lloj llumi që na ka komanduar ne për 30 vjet. Ta kam jetën në dorë, ta japun ty këtë tender, po do vish do japësh ti 20%, 30% këtu. Dhe nuk janë marrë. Flet sikur ka ardhur në Norvegjia ky llumi tash, një sekond. Nga teoria, nga ju ka dalë, sepse ata vrasin menin se si të bojnë lek me qepen myll. E ke gabim, s'vrasin nga menin teoria, sepse të gjithë ata po të punonin që janë sot në politikë, dhe gjithë ata barkderat që për mua janë spekulant, po ti kishte thonë kush pura martë, futen dhe e kanë prodhu gjithë ata barkderat, hynë në prodhim dhe kanë ikë me vrap nga prodhimi, kanë thonë ç'është kjo katastrofë, se këtu nuk fitohet lek, sepse kanë vu trunin punë dhe truni tyne është i atrofizuar. Vetëm me historinat mjep të jap të anadolizmit shqiptar që ne kemi 600 vjet anadollin këtu në tru. Tu jam dakord. Kupton? Jo, unë kur dalësh nga ky podcast do dalësh dakord me të gjitha gjërat e mia. Jo, me të gjitha. Me të gjitha. Po ti po çe se jam dakord, se nuk e dëgjon deri në fund. Po pse? Ne bëm debat për qepenin. Kur të tregova teorinë dhe praktikën, je dakord me mua që jo. Pse? Po do ta them. Po se s'ja ke bo provën ti duke mbyll qepenin o vlla. Po ti se di se ke qenë të shtat, ke mbyll qepenin. Ke gabim. Po si, çka ke bo? Tani ke pas ke bë korrupsion dhe ti, pas ke qepenët hape dhe ke del deng. Tu kisha bë korrupsion, isha do ta kisha mbaruar punën time tani. Po si e marr qepenin hape? Se më pyeti Bledi para se të vija këtu, më tha sa fëmijë 3. Do bësh më shumë, tha, i thash, po të kisha edhe ca lekë, do bëja 5, se e kam pas ëndër të bëj 5. Jo, më e racë mirë, po bëni 5 e 6, 5 e 6 komun, 6 komun. Do bëj 5, i thash. Ja thash sinqerisht të punë. Po thash, jam çik ngushta. Ky na medim der. Ky s'ka filluar la. Flasë për ekonominë, po. Të kisha bë korrupsion, do kisha bërë 11. Burrash ta them. Do kisha bërë 11. Edhe sot që flas me ty tani, them pse s'kam bërë korrupsion. Fëmia rritet me parime, më. Ta them seriozisht. Me rritet me i thrime, më. Ore, si i rrisun fëmijët e di unë, nuk kam nevojë për teorinë. Prandaj pra shtoj se e rrat se mirë. Por ty të faleminderos shumë. Por vajti do monte 6000 lekë. Dakor? Kështu që vetëm një dhjerë e fëmijës ka vajt 10 euro. Me 3, ai i 10 2 herë në ditë vlla. Llogariti bën veti se më mirë se morën këtë pikë. 60 euro. Kështu që në këtë sens, unë të thash, nuk e kam ul qepeni. Por, si të ka ndodhur ty një X faktor, më ndodhi edhe mua. Ore, diti që para se unë të dilja në televizor, isha konsulenti në numër 1 dhe analisti numër 1, kur vinin këta donatorët e huaj, BPT, BT-ore, PMN, për giz, çfarë do të gjitha. Po e diti që sot, edhe pse unë e fitoj fair and fucking square, thot, s'të marrim dot se ti je me flamur të kuq se fletapur në televizion. Do qeveria se. Po çai kanë bëu qeverisë, kam lëruar nonën? Asgjë. Madje në këtë vend, me këtë kulturë mediokre, janë vetëm 2 transaksione. Je o i shitur o i bler. Pra unë kur kritikoj opozitën të hënën, më ka bler Rama. Dakor. Kur kritikoj Ramën të mërkurën, më ka ble opozita. Te njëjtën më kanë ble Kaskad Blu, të premten janë pushim se taksirat e kanë. Profesor. Pra, nuk janë 2 transaksione. Fakti që unë s'bie dakord i pik me ty, nuk do të thotë që unë të kundërshtoj ty, unë kundërshtoj parimin tënd. Jo më vllajo, ne mund unë me natyrën që kam parë, ne do bim dakord për shumë gjëra bashkë. Dashmë që unë s'kam ul qepenin një. Unë s'kam ul qepenin.
Ti e në prodhim sot ti thet, u gjetat e peshku se unë jam familje artisti, absolutisht po. Është shumë e nderuar si familje. Unë jam te prodhimi i çantave të lëkurës. Ti e di që unë jam profesor i asociuar në shkencat e inovacionit, i vetmi në Shqipëri. Po Pierre njëri se jam unë në shkencat e inovacionit. Ka ardhur ka pyet na njëri për të bërë strategjinë e inovacionit. Dhe ka bërë Roy Roger Ponjoe. Unë jam prodhoj çanta lëkure që thua ti. Kam 5 vjet që merrem me këtë punë. Nuk kam dalë akoma që të jem fiti burse ti atje. Po është ajo qëndrueshmëria që the ti. Unë akoma dizenjoj se pikturoj vetë, kam qef pikturoj. Dizenjoj prototipet e bëjmë atë manuale prodhimit siç i di ti. E njoh prodhimin shumë mirë. Kam një shpicim me atë punë. Tash prit. Po të një gjë. Mbylla qepen e IT-sun në 2013 kur i thosha biznesmenëve si punojnë unë për të bërë faqe interneti, ai thoshte më regjistron Google. I thosha ora është faqe interneti, jo më regjistron Google. Një herë, 2 herë, 3 herë, po mirë, që kanali, dakord, jep 500 euro ta bëj faqe internetit. E regjistron Google me 500 euro. E kuptoj. Buri Po e di çfarë ndodhi me IT-n? Erën ata çunat që the ti që se çdo qeveri ka pas vetë, unë nuk e kam problemin qeveritar këtu ose parti politike. Për mua është fenomen kulturor ky te neve. Dhe na nxorën të gjithë ne nga tregu, ne që shpikni. Do t'ja të një shembull që të mos mërzit gjatë fare. Ti e di që në kohën e pandemisë, i vetmi person që kishte bërë platformë mësimdhënie virtuale në Shqipëri isha unë. U merrja nga 200 euro kolegëve të mi të ekonomiku për të bërë provimet online. Se ishim 300 studentë në përtonin. Kur ra pandemia, e di ç'a ndodhi? Ministri ja tha, nuk do marrin platformën aty, që e njihni të gjithë. Ore 4 vjet përpara, se të ndodh thea fatkeqësia. 4 vjet para botës, jo para nesh këtu. Isha bërë platformë. Siç e ke bëti të bukur disa gjëra këtu, edhe unë nga xhepi tim, sa lash, 50.000 euro. Kisha lek atëherë se merja konsulenca. Ishte pasioni im ai. Kur erdhi puna, tha jo se ky është armiku i popullit. S'do marrim platformën e këtij kanalit, që u avash falas. I dashur. Po e bën mësimin për çarçaf. I dashur. Në WhatsApp. I dashur, të gjithë kemi nga një histori për të treguar. Absolutisht. Dhe po më tregon të gjithë problemet që ke pas në jetë. Janë mësime. Kemi pas mësime, unë i quaj mësime. Jo, nga pësimet i dalin mësimet. Edhe unë kam pas pësimet e mia shumë të mëdha që më janë kthyer në mësime. Por kam ne gjithmonë konsekuent i ëndrrës time. Dhe duke qenë shumë konsekuent dhe shumë karakter, ëndra ime, Zoti më qiti faqebar. Këtu biem dakord. Nga njeriu që më shkatruan çdo gjë, ne ta rezistova me forcë, erdhi ky tjetri që mas e kishte edhe një njoftje personale me mu, dhe besoj te fjalët e mia. Dhe i kam thonë për sektorin, jo për lucën. I kam thënë ato fillime, i kam thënë një gjë këtu, Edi kam thënë. Ky sektor ka një potencialitet kaq të madh. Sa ne mund të mrim mrena 3-4 vjetëve, 5 vjetëve, 6 vjetëve mund të mrim mrena 4-5 vjetëve në 100 milion euro eksporte. Më tha nuk ka mundësi. Çfarë duhet bërë? Asnjë gjë i thash na barazosh me Europën. 1, 2, 3. Më besoj. I bëri këtë platformë që unë i shpjegova që kishte bota për para 30 vjetëve, 40 vjetëve, dhe nga ky besim dhe nga lufta jonë, ne sot nuk jemi 100 milion eksporte, po jemi 200 milion. Dhe në rast se ati burri nga 1 milion halle që ka për të futur këtë vend në Europë, në këtë vend me mentalitet anadol, i mushet menja të bëj dhe një reform tjetër në peshkim, që ne të na japim mundësinë, që të hapim territoret e peshkimit. Ne do t'ja kalojmë bujqësisë mrena 3-4 vjetëve. Dhe ka fillu ky projekt, po hym në Afrikë, në Libi, pastaj do kalojmë Marok, Mauritania, dhe mendoj që do ta bëjmë këtë punë. Pra, këmbgulja jonë e madhe. Ta bëj pyetjen tonë? Më fal, këmbgulja jonë e madhe. Dhe imja personale. Që nuk hoqi dorë kur nga mbyllja e qepenit, po majti qepenin hapur. Qepeni është ëndra. Ëndra është forca.
Forca është pasion. Sa bukur e ke thënë, Pasioni sa është, bukur e ke po si thënë. sa bukur. Por ne të Po majosollit ky kur është na vjen teoria rada, me mo. praktikën se Ore. unë kam të ndjera, ja kam bërë provën E nga rregullove shpirti. peshkimin. Ju ja bëni provat nga kjo. Patjetër Po, e vazhdo rregullove me peshkimin. peshkimin ti. Ja bëni nga leximi. Mo. Jo, prapi kthehem sa jo, pse duhet Vazhdo të te na peshkimi shmoj akoma. se ke ti potencialitet të madh brenda vetes Vazhdo te për ta peshkimi. nxjerr. Po. Po net me asëllit kur na vjen rada? Me që Kujt, peshkimi u kujt, zgjidh. kujt? Net me asëllit kur na vjen rada? Me që peshkimi u zgjidh. Ke myllë qepenin në dorëzove. Mos u dorëzo. Ore, çfarë gjuhë do ta them aty që s'kam bërë qepenin? Kupton që Gjergj Luca sot shan dhe gërthet dhe lufton me administratën 10 herë më tepër se ka qenë Sali Berisha. Dhe sot shaj më tepër, gërthas më tepër, dhe nuk më kanë ngacmu njëri sepse më kanë thonë, më kanë pranu si që jam, kanë thonë lene Lucën. Luca është e pasioni vetë, është e forca vetë, le të shaj, 5 herë ja fut kot, po 15 herë ja fut plot. Dhe unë gërthas shumë më tepër për të çu punën përpara, për të marrë qepenin në hap. Ti e mbyllë qepenin, mbyllë ëndrrën, u dorëzove dhe u merresh me teori. Ky është problemi jot, profesor. Se u dorëzove. Pse mbyllë qepenin? Ndërkohë, unë s'kam se problem. pranon mbylljen e qepenit. Ka mbyllë qepenin ai. s'kam Jo, problem. ai ka shumë potencialitet Ja, brenda po, vetes. përballë. Unë s'kam problem, unë kam njërë që po të them që kam hapur 3 qepena dhe ti e ke Edhe ti ndarë- mbylli qeveria. dhe ti e ke ndarë Ti moment. mbylli qeveria. Nuk u mbylli qeveria, mama. Po si mund t'i mbylli një I njeri mbylla unë, zotëri. inovator? Në sipërmarrje, Po. nuk ta ka asnjëherë fajin tjetri. Eksakt. E ke fajin vetë. Tash i the fjalë po. Dhe unë kudo që kam hapur, Tash i apo the kam fjalë mbyllur, madhe. e kam bravo. pasur unë fajin. Eksakt. Që Tash su i the përshtata. fjalë- Tash i the fjalë madhe. Në sipërmarrje e ke prerë fajin ti. Tash ti the fjalë. Profesor, ta Është bëjmë ashtu. praktike debati. Po. Nafta 2200 lek. Domatet kanë vajt 4000 lek. Kafja ka vajt 1000 lek. Rrugët janë plot me makina, trafiku nuk është paksuar, kafenet janë plot, tregjet vazhdojnë të shesin. Tani të flasim pa doreza. Me çfarë mbijeton një familje shqiptare? Na trego Bardezi, qof Gjergji, qof Rezarti. Me çfarë mbijeton? Korrupsion, krim, remitanca, me çfarë mbijeton? Shiko, qeveria shqiptare e Jo ka... qeveria, mbjetesa e familjes shqiptare. Po, nga kjo ta nis. Shteti shqiptar e ka prodhimin e brendshëm bruto diku te 6 miliard dollar. Mos ka bëj 6 pikë sasashe, 6 miliard dollar. Po? Nga pra zyrtarisht. Ëh? Zyrtarisht pra qeveria shqiptare prodhimi përgjithshëm brendshëm. Ky më fal, buxheti. Buxheti, 6 miliard se ngatron, fal. Buxheti që do të thotë qeveria shqiptare çdo vit jep 6 miliard dollar. Hiq I këto fonde. grumbullon nga taksa I dhe grumbullon jep. nga fakirat që punojnë edhe i merr nga taksa. Se 6 njerëzit miliard. gëzojnë kur rritet buxheti çdo vit, e ke marrë? Unë qaj. Se është më pak te mua, më shumë te tani, ti si sipërmarrës do ta dish që 10 lekësh në xhepin tënd, ti di më mirë ta përdorësh. Ka ta shumë investosh, tepër ta vlerë se optimizosh, sa në xhepin xhep atje. të kujt. E vërtet. Bukur fort. Pra, sa është tarifa e korrupsionit sot në Shqipëri? Pra nga këto 6 Nga miliard këto 6, euro. po të heq një, nuk po ta bëj 30% sa ka vajtur, po të heq një njishe. Është një 1 miliard pra euro. 1 1 miliard miliard euro. euro shkojnë Jo, është korrupsion. Korrupsion. Para e zezë, në Shkojnë tenxhere, në jastiqe, në dollate, në xhepat e tubosobash. pamerituar. Tjetër gjë, merit pa merit. Se unë kam edhe pak pikpamje kontroversiale për korrupsionin në Shqipëri, që ndonjëherë është edhe i merituar. Ja 2 milion euro, 1 miliard euro, sipas raporteve ndërkombëtare të vinë ty nga Remitancat. jashtë. Nga jashtë jo remitanca, nga jashtë Para krimi, krim drog. Po një 2 i kanë këto të remitancave, që të vinë me demek zyrtarisht, që edhe kjo është gjë më e gabuar që e ka prishur Shqipërinë për mendimin Sa tim. vjen nga droga, sa? 2 miliard. Sipas raporteve. Dakor? 2 Nga turizmi, 2 i ke nga jo, do të them tjetër gjë. po. 2 i ke që të vinë nga korrupsioni dhe nga evazioni fiskal. Për shembull, unë Sheja e nëse do taksave. shohësh doganat në Shqipëri, ti ke atë kodin Se sa kanë kalu ma, është 6 miliardë. E kanë kalu se dikur 10%, 20% ka qenë, tash e kanë çu 40% tarifën këta që japin tendera. Se nëse e ka 6 miliardë, takon 1.2 miliardë, jo 2. Po një të mora, nuk të lash 2. A një, po the 2 tash japin. Jo, Jo. një, i mora me radhë, ja, do të dëgjosh një çik detajet. 2 janë nga evazioni që bëhet lart e poshtë. Evazionin kush e bën? Si? Kush e bën? Të gjithë. Ne të marrin shembull për ata që na Biznesi dhe ndjekin. autoritetet, të tipit Ah, nga thu bashkë. për biznes. Absolutisht. Që Si bën biznes evazion 2 autoritet. miliardë. Po, 2 miliardë llogaritet. Që do të thotë, për shembull, janë 2 kode kripe. Kripa e rrugës dhe kripa që hamun e ti bukën që jedhim gjellës, dakor? Po të shohësh në importet, kripa e bukës dhe gjellës është
pakokile. Po të shohësh te importi i kripës së rrugëve, ne importojmë se ka tarifën doganore më të ulta, importojmë gjithë krip rrugëve dhe ja fusim për krip gjelle. Pra shembull, pra 2.4 dhe 2.6 deklarojmë krip industriale, por 2.4.6 e 1.7. edhe 1.7. E 6.13. Tani, jo, çfarë është kjo shtata? Kjo Republikën e Shqipërisë ke 7 miliardë euro çdo vit. Para e zezë. Para e zezë. Pra është Pra 7.6.13. Paralel, është 18, jo 13, mos i bën bashkë kjo. Qeveria e ka buxhetin 6, krimi, rruga, korrupsioni ka 7. Domethënë, ku vetë ky 7? Qeveria paralele është përgjigje e pyetjes që the ti si mbijetojnë familjet shqiptare. Sajohen. Është fjalë e madhe kjo, po sajohemi. Po pse ti mendon që vetë njëri për të punuar në administrat për 700.000 lekë? Po jo. Pra këto bëjnë çmimin e apartamenteve që s'do bjerë akoma. Këto çmimet që thua ti që përballohen, po të shive statistikat javën e kaluar që është rritur importi i makinave në mënyrë ekstreme, edhe me e bukur akoma është trefishuar flota e makinave elektrike. Bravo qoftë, dakord jam. Korea në vend të parë. Por trefishimi i flotave makine elektrike, që janë makina të reja, se si blen të vjetra për momentin, do të thotë që ora pas ka potencial ky treg. Është marr paratë makinave marr nga 7 miliardë. Nuk është aq, po më. Çfarë rëndësi ka që ka potenciali, rëndësi ka që me këtë analizë që i bën zotnia, unë jam plotësisht dakord, edhe nuk kam debat për këtë. Tani, tash problemi që jo më tha si mbijetojnë. Jo më jam dakord. Jo, ai konstatoj, nuk kundërshtoj gjë. Unë nuk e kundërshtoj dhe jam dakord me këtë analizë që bën. Tash unë duhet të di ku janë problemet. Ja pra të them unë. Ku s'bie dakord me atë shokun tatë? Para një muaj u bë një falje diku te gjys miliardë euro për ata që kishin që nga 2014, dhe pse nga 2014 hajde merre vesh. Ç'o si kap? 2014. Tani tëmën e sa mësore. Mua para një viti Bashkia e Tiranës për 2000 lekë të qelbura më bllokoi të gjitha llogaritma apo. Vajta si legjensur na kanë darkë të blas punonte as i kart për 2000 lekë burr. Po më ky që e paska që nga 2014 këtë, si ka funksionuar deri më sot? Si ka hyrë dogan deri më sot? Një sekond. Unë kam 2014 edhe sot kam paguar çdo gjë. Po si nuk erdhe herë me nga këta shokët e tut më thot mua, or zotri. Nuk e kam shokun. Atë e kam më shumë se shok, e kam njeri që më inspiron, është lider. Bukur fort, perdi ajo, çon si ka. Po shokun asnjë nga këta nuk kam dhe nuk ta hek asnjë presje. Nuk dëgjoj argumentin e refut. Dëgjoj argumentin e refut. Pse nuk erdhi në njëri nga këta më thot mua, o plak, bravo të qof më burr. Ke 13 vjet që ke qenë shumë i rregullt. Ti di që 900 euro. Po mirë, më pse po të japësh. Si rritën fëmijët më? Kur bëni sjellje të keqe e qorton. Kur bëni sjellje të mirë, jam dakord. Tash për të avancuar këtë që thua dhe për të dhënë të drejtë, ke një shembull përballë që mund bëjmë sot. Un kam një firmë që në 1992 që kam atë, Rozafa. Kam të njëjtën firmë mas 35 vjetëve, Rozafa. Kam të njëjtin numër telefoni dhe nuk kam asnjë taks nga 92-shi dhe nuk kam asnjë energji elektrike dhe në 97-ën që është bonomi, të papaguar dhe nuk kam një gjob dhe nuk kam një problem në sistem dhe shteti shqiptar nuk më ka fal asnjë gjë zero që më thon këta ti ka po X dhe Y. Dhe të jap plotësisht të drejtë, sepse më ka ndodhur dhe mua kjo punë për 1 lekë në lik që unë kam thonë jo mos e bëni kështu, më kanë bllokuar direkt llogarit për 2 milion lekë të vjetra ti bllokosh Rozafës që pagun 200 milion taksa në muaj. Tashti, vllai im, të jap plotësisht drejt. Tashti, më thuj mu, tashti e kuptova dhe me këtë skem të jap drejt. Më thuj ku janë problemet në këtë vend që ekonomia të heci përpara. Ja, e para, ky duket problem ty. Kush? Që njeriu i punës nuk trajtohet mirë. Unë nuk dua të më fal gjësisht e tij. Unë dua të më trajtohet barabartë me zotrin. O vllai, e para, e dyta. E ke parasysh që do bëhesh një ligj për të futur, për të deklaruar paranë e PIS të futet sistemi kaq përqindje i dashur, mos më kaloj. Mos më kaloj kjo njeriu punës, mos më kaloj. Flet me studentët. Unë të sfidoj është fjalë e molle se janë shpitime. Unë po themi tash për lajm të sfidoj. Merri studentët e tuaj. Më merr mua si prodhues. Më vër përpara auditorit, këtu ke sallat mëdha,
për leksione. Meri këta spekulantët bardherrat që thu ti që janë bodhe miliardera, e kupton? Dhe na qit para auditorit dhe auditorit na bëj pyetje dhe ne do t'i përgjigjemi. Pse ta them këtë, i dashur profesor? Sepse ju që keni në dorë në opinionin publik të jepni opinione, duhet të ndani kategoritë e biznesit dhe duhet thoni që prodhuesët janë allergjit më të mëdhenj të veni dhe duan respektin më të madh ka shtetit dhe duhet të hiqni kapelen sepse mbajnë ekonominë në këmbë. Dhe ndërtuesit dhe njerëzit që merren me tendera mund janë biznesmen të shkëlqyer sepse e bëjnë punën e tyre, po nuk kanë asnjë qepen në këtë vend, nuk kanë asnjë stres në këtë vend, nuk kanë asnjë hall në këtë vend dhe nuk kanë asnjë lidhje me këtë vend. Në rregull. Dhe njerëzve të thjeshtë dhe studentëve tuaj se fillon kjo punë nga studentët, duhet të dalë në mendjen kush janë kategoritë e biznesit se për cilin ky vend duhet të ketë respekt, se po pati vendi respekt, ka respekt administrata, ka respekt populli, ka respekt udhëheqja, ka respekt që të gjithë, që këtyre njerëzve t'i krijojnë komoditet dhe jo t'i fusin se kjo është e qëllimit. Që i morin i fusin të gjithë të kjo gota këtu, fusin edhe lajfizën, fusin edhe selitën, fusin edhe ujin e glinës, fusin dhe tjetrin dhe ne nuk e dajmë dot që lajfiza është ujti më mirë në Shqipëri në mënyrë të padiskutueshme, që ky tjetri është më i dobët, që ai tjetri është më i dobët, që ai tjetri është më i dobët dhe ai tjetri është garbiç. Po këta i fusin të gjithë në jenë, i përzin dhe thonë, arber se këta e legera po e pi gjaku si komunizëm dhe të bim alin qorin pushtet. Dhe ju që keni kohë televizive dhe analiza para studentëve, duhet urgjentisht të ndani kategorit e biznesit dhe njerëzit e përkushtuar këtë vend, sepse duhet i riktheni modelit. Kush është modeli mirë këtë vend? Cili është, pa më thoj? Gjergj Luca. Është modeli mirë këtë vend, sepse Gjergj Luca ka marrë mbeturinat në për Shqipëri, i ka kthyr në vend e shprese, ka marrë mbeturinat në Shqipëri, i ka kthyr në vend e eksporti, del në mes detit, e zë mallin, e bjen fabrike për punon, i vend logon edhe emrin Rozafa, e shpërdan gjithë botën dhe ti mu më gjej një brend shqiptar, që bën këtë punë, jo në Shqipëri, por në gjithë Ballkanin, që bën këtë punë që bën Rozafa. Dhe këta qëllimisht, këta opinionistat, merren me Rozafën nga mjesi deri në darkët, për ta bërë pis dhe për t'i thonë që Rozafa, oligark është që kjo ena e ndyrë pis, që ka vjell, që është morë me krimin organizum, që është morë me drogë, që është morë me poshtërsina, pse? Që t'janë dy njerëzve të këtij vendi, mos din të ndajnë modelet në këtë vend. Dhe është përgjegjësia juaj si intelektual, që je pedagog, që ti ndash këto gjona e studentëve dhe opinionit publik. Kjo është historia. Shiko sa e bukur që është kjo. Kjo është historia. E di si është kjo puna e kësaj? Pa, si është kjo puna. Si puna e kësaj shprehje së famshme që problemet, punët e burrave janë punët e burrave, punët e grave ndahen. Pa tjetër që ndahen, se u dhi puna e ka përzi gratë, ka përzi punët e grave me burat ja njerëzimit, se gruaja ka një shtëpi, duke rritë fëmijët, duke i thonë beson Zot, beson kishë xhami fëmijët. Tjetër gjë metafora. Tjetër gjë metafora. Të thash tjetër gjë. Që hallet tuaja duhet i qajmë ne, qeve tuaja duhet i bëni juve. Si? Si dhe erë. Si është kjo logjik shumë? Ma ty dhe erë, si se kupton. Pra, qeve tuaja duhet i bëni juve, hallet tuaja duhet i qajmë ne. Cilin qef, me këtë qef letim. Pra, një sekund. O zoti në rumë, mund dalë në orën 8 e qarek, se ri vonë, fak, një minut, ti 10:07, ri vonë se ri masanjeve. Dhe kthehem në shtëpi në mes notës, dhe një krevat kom për të fletë, e jom lut Hoxhës Katunit i kam thonë që ta bëjmë çik edhe për të qesh. Kur të më qosh te veni kam thonë, më lej 1 metër, mos lej 2 metra se më duken shumë, dhe kur të më fusish aty më fut në kom. Se dha atje nuk i dihet se na keni thonë që do gjallemi, edhe atje un kam dëshirë. Jam gati për punë. E kuptoti? Tash i cilat qefe? Viti në i herë që ke pani prodhusti i qiri, zbret nga makina, dhe merë porën dorë, dhe i hap derën njoni dhe tjetri, dhe bëjnë si vipa dhe qajnë hallen e kombit dhe bëjnë opinione në për partira dhe në për qona. Ku ka kohë prodhusi, o vlla. Unë kam kohë vetëm të leftë të kjo. E ngrej,
flas një problem dhe kaq është koha ime dhe kjo adrenalina për të thënë të vërtetën nëpërmjet kësaj që na e ka dhënë këtë gjotë teknologjia është i vetmi argëtimi imi. Një pyetje kam Ku kemi kohën e ella, ju duhet ta ndani këtë punë, sepse ju Një ndani pyetje kam unë për ty. kush është modeli i mirë dhe kush është modeli i keq. Ju Një ndani. pyetje kam unë për ty. Urdhë. Një pyetje kam unë për ty. Domethënë, sipas teje, ne po jetojmë në perandorinë dëshmitarit të Jehovait, këtu që kanë gjitha në rregull po. Kush? Në këtë vend, këtu që kanë gjitha perfekte valla. Kush ta tha? Fajin e Cili ta kanë tha? katër koqe Ja, po të opinionista, flasu. edhe unë që jam pedagog. Ja po të flasun. Po që kemi rregull. Ja po të flasun. Ja po të flasun me çfarë S'po dalin më në fare. Ja po të flasun me S'po dalin më çfarë. në Ja po fare. të flasun me çfarë duhet Dil ti merresh. fort. Ja po të flasun me çfarë duhet merresh ti si pedagog. Po, edhe këtu do të tregosh. Po, patjetër. Po ti që ke rrok partia po. Do të tregosh ti Si rrok partia, si rrok partia. Jo më zotni. Unë të flas nga puna ime. E di si është Po ta eksperjenca ime. shpjegoj unë. E di si është eksperjenca ime e biznesmenit. Si është? Është e thjesht fare. Ha, si është? Se kanë bërë edhe ta Si është? konsulenca Atu, se si gjë. është? Si është? Këta të marrin të paguajnë për mëntet tua, vendosin me mëntet tyre dhe pastaj të vënë fajin ty. Po, Ja që punë edhe tash tani. dëgjoj. Do të tregoj dy çfarë punë do bëj. Po tash dëgjoti mua. Po ta tregoj dy si Më dëgjoti mua. Do ta tregoj dy si qeveria. Më dëgjoti mua që un punoj me mendë mia. Vrapoj me mendë mia. Jap definicione me mendë mia dhe po të them ty nga mendë mia se çfarë analize duhet një mosh ti Shqipërinë tonë dhe ne që të ecim përpara. Se unë me mendë sa më duam sa bëj. Ku mend të kujtë bëj. Ti hecën me mend të asaj që lexon, që duhet lexosh shumë sepse je karizmatik në për Mirë, ato libra ai ke vënë për reklam. Në për më dëgjoj mua, jo unë i kam lexuar se a familje tjetër. Tash ti më dëgjoj mua këtu. Po pse ke vënë libra shumë, ti lexon shumë, po duhet të ngjosh shqetësimet tona dhe duhet ta ndash këtë që të them unë, që ti jesh më praktik me problem. Ja po të them unë. Ka 2 vjet që pyeti gazetarët do bie çytet e apartamenteve mo. Më bëre një analizë. Rashin do të bëre mbyt lushin. Më bëre diell eksperiment. Më gjej një që po ta them burrisht. Nuk do bie çytet e apartamenteve. Ki nerva të më dëgjosh 2 minuta. Urdhro, lutem. Bëre një analizë dhe the. Është 6 bilion, 6 miliard, 2 miliard të vjedhme, 2 miliard droga dhe 2 miliard reminenca. Të thash është okay. Tash ti. Nuk ta heka si pika si presja. Ne do të flasim ku janë problemet tona dhe si zgjidhen problemet tona. Dhe po ju shpjegoj diçka. Kur kam filluar në këtu punë, euro ka qenë 1400 lekë. Po. Sot euro është 95 lekë. Unë nuk jam më kompetitiv të prodhoj. Pa 2 muaj bërë një qere me fason për këtë punë. Po më dëgjoj më të marroj. Më dëgjoj të marroj. A mund të marroj? Ti tregton në A mund të marroj? Si e ka zgjidhur bota këtë punë? A mund të mbaroj? Si ka zgjidhur bota këtë punë? A mund të mbaroj? Ha, me qeverinë ka zgjidhur këtë punë. A mund të mbaroj unë? Të lutem më dëgjoj. E di sa euro bleu banka qendrore vitin e kaluar. E di sa euro bleu banka qendrore vitin e Të kaluar. marroj analizën. E di sa euro. Po të marroj analizën më që jam me ty. 1 miliard euro. Banka qendrore bleu vitin e kaluar edhe i rujti trafin tregut. As dujti fare tregu. Pse? Sepse është kjo që them unë këtu ekuacioni këtu. Jo, është ekuacioni që do të them unë tani, jo ajo që thu ti. Po të lutem, Dëgjoj mua, pse këtu është problemi që ju s'dëgjoni. Është ekuacioni im me të lexuar. Ekuacioni është me të provuar, o vlla. O vlla, shefi femër të mirë në rrugë, e shef, o sa e bukur është, o sot kem ta provoj këtë. E provoj fut vari më lesh, si e ka gjithë s'është karizmatike, s'është as se. Kjo është dhe puna e provës me teorinë. Tash o vlla im. 1400 lekë ka qenë kur kam filluar këtu. Po. Është 950 lekë sot. Ka 2 nomenklatura tregu. Kur e fillon nga lënda e parë, produktin, dhe kur produktin, sepse bota është globalizuar shumë e vogël, je detyruar ta blesh nga ato anije që i prodhojnë nëpër botë, nga kolekte mi. Unë kam bëj eksport 50-60 milion, se mase nuk e di, nga eksportuesi më i madh kam qenë në Covid në Shqipëri, ja kalova dhe Kurrumi. Sot jam në 500 e parë, që vazhdoj prap, e maj me forcë. Çfarë ndodh me ne që blejmë te kolegët tonë me euro? Sepse unë jam i detyruar blej me euro, ai çmimin, bursën e ka me euro. Kupton? Dhe unë mallin e blej me euro e bi këtu. Këtu fillon gjithë zinxhiri. Mirëmbajtje, rroga, taksa, prralla, gjithë zinxhiri fillon me lekë. Okej? Dhe gjithë shpenzimet i kanë me lekë.
Dhe një firmë si kjo imi, Arroga, Taksa, njënën tjetër, krijoi një shifër nafta, dreqi i biri që ne i blejmë, se nafta është shumë e rëndësishme te peshkimi, po themi 1 miliard. Absolutisht. 1 miliard muj. Ky 1 miliard që muj, unë jom minus 30% minimum. Ja bo vetes me sy. Pra unë çdo muj, vetëm nga kjo histori, jam minus 300.000. Tashti, si mu si prodhus ti, ose këta, sepse ka prodhus si puna ime që e kanë gjetë shtegun, se thoshte lek duka gjini, më falë se po kaloj ka piseta, thoshte leka, po heste leka me karvan. Edhe i thonë lekës, të ka dalë bledi këtu, ka zonë pusimet vra. I thotë leka, kush është bledi? Qumi filoni, ecto. Hecë mani, thonë, ka dalë rezarti. Kush është rezarti? Është profesor, është ecto. Kush është ka dalë anet? Ka dalë Luca. Kush është Luca? Po se njohin mirë se ka ne i këne, lek, bini knefi. Ndërë rrugë. Shkoj të shtëpia, tu pira ki, filloj tale me lekën. I thonë, o lek, i thonë. Ha, i thonë. Si ka mundësi, i thotë që ne të thamë ka dalë filonin prit ti the, herthi burra. Dhe kur thamë ka dalë filoni, ti the, bini knej. Tha, se deshin me kap me fjalë. Tha, burra, tha, a është më mirë, tha, me thonë, tha, që tu ka ra leka, apo që tu ka dredhu leka. Tashti, kur filloj kjo histori, unë bëra një përpunim dhe thash menen time. Maroj historia e prodhimit derisa këta, ti mushet menja që du me hynë në Europë, ta bëjmë lekun, ta kthejmë monedën dhe euro. Unë do ta maj punën me qak, me fry, do marrë nga sektoret e tjera, do t'ja fus një sektori, po unë jam qeshlusa. Dhe sot i mbaj, sepse gjithë të motra dhe gra, i mbaj të motra dhe gra, sepse kanë punu me mu gjithë jetën dhe nuk mu t'i shloj, por a është produkti i prodhimin në vështirësi? Po është në vështirësi. Pse pa? Nga kjo punë. Nga euro. Ta maroj, nga kjo punë. Nga po. Po si ka zgjidhur? Ta maroj. Ta maroj, ata po mlen, po vazhdojmë analizën time. Ke pyet njërin, si ka zgjidhur bota? Ta maroj, po ta the pra si zgjidhet. Se unë pse po të them meru me këto probleme. Gafe pa parë. Atëherë ta maroj. Gafe pa parë. Ta mbaroj. Ta mbaroj. Unë të thash një nga mundësit po t'jap edhe tjera. Tashti, këto gjona që po s'bën ne, unë po jap tash si firmë impuls, që i themi këtu ka dredhu, po jap impuls restoranteve, po jap shërbimit, që ta kompensoj këtë pjesë që tjetë rozafa e shnetshme. Okej, shumë. Tashti, pse nuk gërthisni ju që po ta kap të kundërt? Të gjithë supermarketet e Shqipërisë janë spekulant, janë të paftyrë, janë të panershëm, janë zagar që tallen me njerëzit, që i shesin me lek, morin lekët, i kthejnë euro dhe çmimet ngrehen për ditë dhe blejnë 30% më lirë, 35% më lirë dhe shkatrojnë tregun. Sepse ky është një kompensim për ne. Po pra do përgjigje. Di si është kjo puna që thua ti pse nuk gërthisni ju? Është si puna, janë ca kanarë që më ndalojnë mua gjatë rrugës. Që më thonë mua, pse s'merrni me këto analiza, do të them. Pse s'merrni me këto opinione? Pse e shanti? S'ka sharje këtu po. Më dëgjoj në fund. Ore më dhon opinionin tat nuk është sharje. Ore më dëgjoj pak një sekond. Po. Janë ca kanarë që më ndalojnë rrugës, më thonë pse e shan qeverinë. Ti ashtu e ti kështu. Edhe i pyesin janë herë, sa që janë të mosh, i them, ore deputetit që ke në zonë janë kuar në njëherë kështu, i ke thënë njëherë kështu? Është tipike e kulturës shqiptare që i kërkon llogari atij që s'ka që më dorë. Edhe ke punë edhe tani po më thon. Jo, ke dorë. Pse s'gërthet? Ke dorë, ke kohë televizive. Po, ke kohë televizive. Dale. Te kohë televizive ka pierdhur ky muhabet se nuk të dëgjoj më njëri. Pse? Unë i thash zotrisë që unë dal një herë në muaj dhe nuk dal më fare. Për arsye se këtu ka vdekur. Tani tim thon pse s'gërthet. Ka vdekur se s'merrni me modelin më. Jo, e ke gabim. Ç'model? Ka vdekur s'merrni me modelin më. Po ka vdekur se stoni të vërtetën, merrni opinione kot. Di po në këtë bisedë që të them unë se shef se sa dëgjon populli. Biseda që thua ti është kot më. Kësi është kot? Është kot që këta paguajnë populli 30% më shumë? Kush e ka fajin? Kush e ka fajin? O është ekonomi të rregull? Ç'ekonomi të rregull? Ekonomi të rregull? E ka fajin e drama? Jo. Po kush e ka fajin? Gjysëm. Po çaj drama. Ai që është poshtë drama. Po le. Ore, a the ti që marketet e ndryshon çmimin? A the ti që marketi e ndryshon çmimin? Po. Pyetëm, a ka institucion që kontrollon këtë? Unë e kita kontrolloj, ka korrupsion.
Të bëftë xhaxhi. 7 miliardë. Gërthit. Dola, 7 miliardë. po pse puna ime është? Po pse si që nga? Tash unë vetëm kam përcjell. Po si nga puna Pse unë kaskat bluja më? Të më thrasin për çdo gjë? Pse? Po do të kalamajt e mirë për zotri. Po dalë. Jeni vetëm ju në tre. Po dalë. Se pas dhe unë. Po Gërthet dhe tjetri, gërthet dhe po s'është puna ime. Nuk është puna ime, unë s'mund të bëj punët e të gjitha, po ti je sipërmarrës më. Dhe kur interviston një person në punë, që thosh, "Çfarë do të bësh ti?" Gjë e parë kur të thot dikush unë i di bëj të gjitha, ashtu do të bëj. Kur një të thot di të bëj këtë. Më thonë opinionisti mor direkt në punë. Dakor, po i merr Prezant, Shqipëria sot ti jemi Do të realist. thon pse ulen çujet. Shqipëria sot është më Po ti je njëri që jep Nuk është puna ime. Ti je njëri që jep opinione Nuk është puna ime. dhe dëgjor, po je pedagog valla, jep zgjidhje. Jep zgjidhje. Paguhen 128.000. opinione jep edhe ti jap dhe unë, jo, teknologjia na ka bërë opinionistë të gjithë. Po s'kemi gjë ndonjë. Ka rëndësi se ku del çfarë ekrani. Shqipëria ti jemi realist. Shqipëria sot është më e fuqishme ekonomikisht. Po, Se më parë. Po. Shqipëria sot është më ignorante po. se më parë. Po. Si shkojnë të dy faktorë pranë njëri tjetrit? Ignoranca dhe kamja. Shiko, kur të them po është më e fuqishme ekonomikisht, Po ta bëj këtë pyetje si pedagog, si lektor, si njeri auditor. Se është më ignorant. më ignorante. kur të them, ja të Hendek i them, madh, arsimorja. të argumentoj. Ja, kur. Kur them është më e fuqishme ekonomikisht, nuk do të thotë që është më e fuqishme në prodhim ekonomik. Po është më e Njerëzit kanë më fuqishme, shumë para të ja, pra, gjepit. është më e fuqishme në likuiditet. Po. Në Dakor? fuqi blerëse. Por në afat gjatë kjo është dramë e madhe siç kanë qenë remitancat për ekonominë shqiptare. Edhe vazhdon. Të gjithë njerëzit dhe qeveritarët kanë menduar që remitancat kanë qenë çelësi i ekonomisë shqiptare. Remitanca ka qenë killeri i vrasjes së ekonomisë shqiptare dhe i kulturës së punës në Shqipëri. Dembelizmi. Dembelizmi. Kjo jam plotësisht dakord. Ne e dim shumë mirë që 100 euro kur na jep dikush, e shpenzojmë pa teklif. 100 euro kur e ke nxjerr vet nga rroga jote, e mendon 3 herë se ta Dakord, shpenzosh. jam plotësisht dakord. Dhe remitancat kanë qenë simboli i parazitizmit shqiptar, që kanë qenë në vlerë shumë të madhe. Se është tjetër gjë 100 euro, është tjetër gjë kur vjen në shkallë të madhe makro, e kupton? Dhe gjithë shqiptarët i bënin pulonte Leonida në Greqi, vinte Loni në Krutje blente makinë, vinte vërdallte kafe fshatit aty e gjendën në një manushaqe. Mendoj u bë Shqipëria me shtëpi të papërfunduara me Ora bëri një pyetje, pse është më mirë dhe është më ignorant? Ja pra ta them, të po përgjigjem. Është më e fortë nga ana e likuiditetit, po jo në prodhim. Prodhimi bujqësor është në dram, ka rënë. Prodhimi industrial është në dram të madhe, ka rënë. Tani, pse një Lushamburët jam një nga 5 prodhuesit më të mëdhenj. Mimo, unë nuk thash që janë 5 veta që edhe herë, ne në ekonomi nuk flasim për absolutizmin, flasim për trendin. Ai mund të jetë ishull, zotri. Dhe de facto është ishull. Po nuk është se e bën përfaqësues të modelit vetë që kërkoj modelin, po s'po më dëgjon, që kërkoj modelin, por nuk e bën përfaqësues të shkallës makro. Të gjithë indikatorët në universitetet shqiptare, më poshtë, në shkollat e mesme, në shkollat fillore, janë për debilizim masiv. Për shumë arsye. Një është eksperimenti që ne kemi bërë në kurrikula. E diti që matematikën që kemi bërë unë e ti, se edhe unë e ka pak atë brezin që keni kap ju matematikën paka, sot është 25% e asaj që ke bërë ti në kurrikul. Erdhën ca kohë dhe thanë ta bëjmë më të thjeshtë këtë punë. E kupton ti apo jo? Është 25% e matematikës. Ndjesh fajtor ti si pedagog zero fare në kontributin e sepse ignorancës. Të gjitha përpjekjet e mia i kam bërë deri në ekstrem. Saqë në çdo proces që kam qenë, jam përjashtuar në bërjen e strategjisë kombëtare të inovacionit, por dhe njëri. Në bërjen e strategjisë kombëtare të kërkimit shkencore akshit me radhë. Si shpjegohet që shumica e pedagogëve shqiptar punojnë në universitetet dhe kolegjet në Shqipëri dhe fëmijët i çojnë jashtë për arsimin. Sepse janë s'keni besim te sistemi, te vetja. Jo s'kam ne, po e njohin sistemin nga brenda më. Ka më mirë se ai është si puna atij që shpjegojmë në ekonomi me makinë e përdorur. Pra, kur ti blen një makinë të përdorur, ai që ta shet ka gjithmonë asimetri informacioni me ty se e di ku pikon çatia. E kupton, po gjithmonë të thotë spikon vaj, nuk bën ashtu, nuk bën kështu. Ai e di që po ta shket. Ti personalisht kur të rriten fëmijët, ku do arsimohen? Në mënyrë kategorike jo këtu janë. Do bëj çmos, madje do shes edhe një vesh, vetëm që po. Na dhën nga një goja një lektori, një pedagog. Ka vite që po e them këtë punë. Unë madje ai është djalë me me Po vetë është pedagog. Po nuk dua që fëmijët e mi të sakrifikojnë siç sakrifikova unë. Kur ishim bashkë ne ishim një grup që studionin financë. Ja veti sakrifica jote apo jo? Shikon ku je sot. Jo. Pse? Jo, po varet sakrifica është me pritshmëri, nuk është me raport me emri i përveçëm. Nuk jetë armata e madhe pedagogëve anonim. Pra, është në raport me pritshmëritë.
por unë kam atë ambicin time në raport me pritshmëritë e mia. Mor profesor, se unë kam merak me kjo. Po unë mor gjithmonë nga i shembull, se po s'mora nga i shembull nuk e them. Ka një shok Gjeluca quhet Syçi, edhe Syçi të orienton që bëhet kjo pyetje, s'bëhet kjo pyetje, a kupton? E fton Syçin, i bën pyetje, po thot kjo pyetje nuk bëhet. Jo, Syçi ka një kontradikt mall midis ditës dhe natës. Nga që është e smerë dhe nuk duket natën. Jo, po edhe mënyra se si e kemi fjalën për Ilirë Demalia. Se jo, nuk e njoh. Opinionist që ka dërguar Amerika në Shqipëri. Ka pra Amerikan. Po gjithë jetën Syçi, pranë Syçi ka qenë Syç, edhe kemi pranuar Syç. Se nga syzet që i ka pas problem gjithë jetën, dielli u dukte Ersin dhe Ersina u dukte diell. E kupton? Edhe i ka pas këto probleme, këto kontradita. I ka pas. Tashti kam qenë në një a mund lutem, mos më merr, do japi puna e profesorit. Se duhet të tregoj edhe në gjotëshin në këto podcastet që ta shirojmë pak bisedën. Kam qenë një debat me se s'du t'ja jap emër, ka qenë ish ministër bujqësie. Edhe morin mu në debat me te. Sa kishte ardhur, ishte mos gaboj mandati i parë i kësaj qeverise. Edhe dal debat me këtë profesorin. Dhe profesori i dytë jeni ju. Masi më lodhi ai profesori mu midis teorisë dhe praktikës, siç bën gjitha debat bashkë, kupton apo jo? I tregova një anekdotë që do më lejosh t'ja u tregoj dhe ju. Tasi, hepe. I them. I thash, profesori thash, kur dal nga shtëpia kom tregun e çambëve aty. Edhe dal mirë një si udhënë çabone ku je la, ecim. Kishte dal një zydi, mund kokë trugicës, edhe kishte morë një kafaz me 3 papagej. Dhe kaloj të zydi, them, zyd, po, qenë po, se s'kisha pa në herë, papagajnë të mu. Po që bëjnë taj, dhe? Që bëjnë da mërë Lucë. O Lucë, dine gjuti, qik italisht nga televizioni, thash, foli italishtit. Kjo du foli italisht. Më ktheu një 2 shprej italisht. A shef, dhe mu, po sa lek po kjo, thash. $100, tha mu. $100, po flet italisht, ti flet pa gramatik. Po kjo tjetëri, thash, qa pa? Kjo flet tha italisht dhe anglisht. Ja, po e pjusu pra anglisht, se ti s'dim. Fillit i fol anglisht, i dha përgjigje anglisht. Avu, thash. Po sa lek po kjo? 200, tha. Që dëgjoj. Flet dëgjuj. Po kjo si e për rritë një fremi, madhë rritë. Po kjo sa lek po? Kjo s'preket me dorë e Lucë, tha. Si është preket me dorë, thash. Orë më thuj sa lek po. Orë kjo nuk preket me dorë, tha. Orë sa lek po. Lene Lucë nuk ta them. Po ma thuj dhe është Allah. Ky bo tha $1,500. Po pse tha, qa ka bova ki? Qa ka bova ki? Për zotin Lucë, unë nuk e di, tha, se qa ka bova ki, kyri atje sipër, tha, po këta të dy, tha, i thonë atit profesor. Kaq, vetëm se i thoshin profesor, i rritën dhe Bërë një një të qitë, në këdove, nuk di se qa po, e kishte blerë e kjo shtrejt. Sa lek shpenzon në ditë familja Prifti? Edhe sa lek shpenzon në ditë familja Luca? Ku t'i gjonë të mesatarisht të shpenzime ditore, nuk e t'i të vedem 150-200.000 lek. Të vjetra? Po, të vjetra. Nuk janë shumë? Për një familje me 5 antarë? Është në bashkë nivelit të jetesa e po. Duke përfshirë edhe jashtëqitjen e kalamajve, Po të gjitha. Kostot e jetesës me thonë drejtin arritur në mënyrë disproporcionale, në mënyrë që nuk bën sens. Për hir të abuzimit dhe shumë budalliqe të tjera, se ti nuk mund të gjesh një njëjtin produkt. Për shembull, unë merja qumshin e fëmijës 48.000 lekë këtu dhe ishte 14 pound në Angli. Nuk ka logjik. Transporti, dogana, të gjitha ti futesh brenda prap. Produktet shqiptare kryesisht, dhe shërbime shqiptare kryesisht tu vinë me marzha deri në 60%. Që janë marzha që zotëria në prodhim as i ndron fare. Ne punojmë për 3%, 6% marzh nuk ndrohet. Le çfarë thon këta marketet kanë këtë marzhe, kanë atë marzh. Mashtrim i madh. Ka shumë familje Tirana, familje mundi më dhaja që i rrisin fiktivisht shpenzimet ditore, vetëm për të shfaqur, për të dukur. Po të them, e ke vënë një tendencë shumë agresive. Personalisht ka, po do ta them në sensin ka ma merr këtë shumë ignorant si mendim. Ka se njoh shumë të tillë. Po pra. Por që nuk i paragjykoj se nuk është vendimarrja ime se çfarë bën tjetri me paratë veta. Të bëj çfarë të doj. Çfarë të doj.
Më duket unë do ta kisha bërë? Jo. Më duket veprim normal? Po. Edhe sikur budallik tjetër. Por ai do të pres thojnë me 1500 euro. Unë do ta kisha bërë? Jo. Njoh shumë që e bëjnë. A e paragjykoj? Absolutisht jo. Çfarë ke firmat Sepse mendoj në veshjet e tua, në trupin tënd? firmat unë do të di çka firma, asnjë gjë s'kan firmat ato. Po pra, atë po shoh. Asnjë gjë s'kan firmat ato. Të gjitha janë thjesht çështje gusto e shije estetike. Po blet. Unë mendoj që një person mund të vishet mirë, mjafton syri estetik. Ndihet rehat. Po, ndihesh rehat. Gjithë ka zgjitur bota këtë punë këtu në vitet 68 me revolucionin e nervisë vogël. Nuk ka nevojë të vishesh firmat të vishesh mirë. Çfarë makine ke? Range Rover? Jo, kam një Passat. Del nga bloku, gjuan? U bë kohë që s'dal. S'kam kohë tani se në 3 kalamaj nuk di nga të kthej kokën përpara. Ka qenë tendencë duke qenë dedi, baba. E kam kaluar unë atë, E kupton, ishte një pikë që i rash bllokut që s'kisha cili blok i bia më. Mora dhe lokal mes bllokut e më hapa i qepen tjetër, se i qepen ka qenë do thënë. Katër qepen. E kupton? Kështu që e kam kaluar atë, nuk është se në konceptin tim bloku është i vdekur sot që flasim. Domethënë pjesa më e madhe e njerëzve, domos të gjejnë atë stim janë ata që janë të pandrequr apo të dëshpëruar në agoninë e jetës tyre. Po ndërkohë studentët e tu janë frekuentues të bllokut. Janë frekuentues në një formë më mediokre. Domethënë, nëse unë e ti apo zotëria dikur vishin pantallona këmish për të bajtur në një lokal apo restorant, sot ke burra që vjen me tuta. E ka dalë në mod kjo tutizmi dhe kjo bluzja tuta dhe këpucët me majë. Dhe këto këpucët me majë që kanë këta këto dhe i shoh gjithandej që i kanë lokale me tuta, në restorante me tuta dhe i shoh studentët që vinë me tuta. Dhe kam një alergji të tmerrshme ndaj kësaj tutëzimit të shoqërisë shqiptare. Këto është me ato mbrokullat që mbajnë këtu në krahas i Laca. Është një degenerim kulturor në perspektivën time. Ore mund të jetë realiteti i ri që pra ma merr me kufizim këtë mendim që mund të jetë realiteti i ri që nuk ta paragjykoj, po që unë në anë estetike çfarë do të jepë Gjeri Lutës? Ai sa e njove deri tani. Flas si ekonomist, si njeri i shifrave. Si njeri i shifrave do të kufizojsha shumë. Për arsye se duhet të njoh kontekstin që t'i jap. Unë them studentë që vendimarrja pa kontekst është vendimarrje kot. Pra unë mund të them ty që në Shqipëri hyn 11 milion turistë. Të kam thënë gjë? Jo. Dhe në Maltëzi hyn 6 milion turistë. Gjithë budallënët gëzojnë. Në qoftë se unë ty të them që në Shqipëri hyn 11 milion turistë, por që mesatarisht në ditë shpenzojnë 35 euro, dhe në Maltëzi hyn 6 milion turistë, por që mesatarisht në ditë shpenzojnë 98 euro, atëherë unë të kam dhënë kontekst. Që nuk mund të jap këshill pa ditur kontekstin se sa Malezi ishte pjesë e Jugosllavisë, kanë hapur plazhin e parë nudo në vitet 80, detyrimisht më i avancuar, më infrastrukturore. Plus më vete. I kemi kaluar edhe ne këto pjesën e nudove të tjera. Po të vesh përgjigje kam rënë nudo gjireve të jalit turizmi në Shqipëri. Urdhro? Nuk të gëzon shifrat e larta të turizmit. Absolutisht më gëzon shumë. Madje unë këtë bazë e kam vënë në 2018 me një ish këshilltar të qeverisë atëherë, kemi qenë në televizion, i thash, ai thoshte që e ardhmja e Shqipërisë është bujqësia, unë thoshte e ardhmja e Shqipërisë është turizmi. E kemi bazë publik në media. Dhe ja ku jemi sot. Dhe vazhdoj ta vendos bazën akoma, që edhe në 20 vjet të ardhshme, investimi në turizëm do jetë më fitimprurës në Shqipëri. Por do strukturë. Dhe e di sa e kollajt është të konkurosh sot turizëm në Shqipëri, më fal. Është shumë e kollajt. Sepse nuk është se do shkencë, do vetëm pak sjellje të mirë. Pak shërbim. Dhe ne jemi akoma qepena turizmi në Shqipëri apo jo? Do mbyllen. Dhe unë them që duhet të mbyllen sepse tregu është gjithmonë në konsolidim. Siç ndodh me çdo gjë. Pra hapen të gjithë allizhverisht në sensin si vajin lakra anik ne. Siç ka qenë dikur me bankat. Nëse e mban mend ka qenë më para 13 vjetësh kanë qenë 27 banka në Shqipëri. U konsolidua tregu se aq është. Pra tentojnë të gjithë, ca rrinë, ata të mirë të rinë, ata edhe turizmi kështu do shkojë. Do konsolidohen, do palentojnë shumë, nuk do ketë më zgëqje gjëra të tilla. Jo, ky numri është çdo industri kështu do vej. E mbarmë si ka qenë blloku dikur. Po. Mi izlisi. Unë shikoj në gazetari, shikoj në portale, shikoj në podcaste, televizione. Sot janë bërë disa qendra në Tiranë. Është edhe problemi i konceptit që e kanë pa këta që e kanë zhvilluar Tiranën. Nuk ka që blloku ka qenë një qendër i çik më e qytetnume, por sot ke Don Boskon, një pikë referimi Tiranës. Sot ke Unazën e modë atje, si e kanë ata pikë tjetër. Unë mendoj që pra 5-6 pika në Tiranë të forta. Po t'jenë të zgjuar,
Bloku do vazhdoj të ri akoma, se çdo qytet i madh i botës ka pat një rrugë të tillë. Një betonare. Ka pas një downtown, një betonare të tillë. Këto pjesët e tjera që janë zhvilluar, Don Bosco, këto, për mua janë forma getosh. Don Bosco nuk ka për të bërë asnjëherë në të farë formë. Ose të paktën si thoshte Maslow, duhen janë 50 vjet që të vim Terezi. Po nuk ka, nuk ka rëndësi. Nuk e konkurrojnë dot. Jo. Don Bosco për shembull është bërë një pikë e mirë, një qendër e mirë për njerëzit që jetojnë atje. Nuk ka nevojë që të vinë deri në blok që të shikohet me njëri tjetrin, që të ketë klube të mira, të ketë restorante të mira. Të gjitha këto janë bërë 5-6 pika, 5-6 janë bërë qendra në Tiranë. Janë bërë aglomeracione multimodale. To 13 vjet kush ka qenë ministri më i mirë i financave, ekonomisë? Flas nga koha që kur ka ardhur ti nga To 13 vjet? Po. To që kur ka ardhur ti në Shqipëri. Atë ka mbetur mendje në emër i veçantë ose Ministri Financash? Një njeri që është marrë me financa, me ekonomi në Shqipëri. Si duke qenë se i njoh detajt nga mbrapa të këtyre. 52 minuta keni folur juve. Po. 37 sekonda, janë pyetjet e mia, kaq. Pyetja ime e fundit, kur ikën Rama nga pushteti? Ti si e parashikon? Ti. Kur të hyjë Shqipëria në Europë. Jo. Po mirë, po Kur të hyjë Shqipëria në Europë. Jo, se besoj. Nuk e besoj. E dua me vit, me të detajuar. Do iki kur t'i bjerë interesi. Që do më thënë, si ka rënë akoma. Kur t'i iki adrenalina e drogës. Në më falë, adrenalina pushtetit, s'është më e fortë. Po jo, mos kemi në këtë kontekst, e kupton? Nuk do të bien ato banalitetet e. Dhe unë nuk besoj që në kontekstin që ne jemi sot, edhe pse bota është bërë e paparashikueshme për shumë arsye, për shumë gjëra, por në kontekstin që jemi sot, nuk ndryshon asgjë. Dhe adrenalina zakonisht nuk të bie kur ti gjën e ke në pasion. Tash ta them edhe unë fjali vllai im. Se ky të ngacmon shumë. Po unë nuk mund të rri dot pa dhënë përgjigje. Rama e kishte hek fishën, edhe kishte vu fishën në Europë, të u morë me ata që ne na kanë pasi qenë, si njerëz me bisht, për t'i tregu atyne se çfarë jemi ne nëpërmjet personalitetit ti dhe na boni të gjithëve me autoritet dhe me personalitet dhe na drejtoj. Dhe e kishte hek fishën prek nej. Dhe fishën prek nej ja kishte mirë besu si idealist 5-6 vetëve. Dhe ata 5-6 vetë ja kishte mirë besu, kthy këto probleme që gërthasim ne të dy këtu. Kush janë këto 5-6 vetë? Ja tha, jo, s'ka ma si lloje. Jo, si lloje. Pas ke frikë. Absolutisht. Ke konflikt interesi, po pse si punon pra? Kjo është gazetaria. Po se s'merrem unë me këto analiza, s'janë të mia, mund pyet për peshk. Nuk merrem unë me këto analiza, o vlla. A fillove ti këtë analizë? O vllai dashur, Ilustroje. Tash ja pra po ta ilustroj. E kishte lënë fishën e këtij vendi në 5-6 njerëz që me idealizmin e vet i besoj. Tash këta 5-6 njerëz a kanë abuzu, a kanë keq kuptu, a kanë anashkalu, a i kanë botë qëllimshme, a i kanë botë pa qëllimshme, që ky burri tash ta heqi fishën prek ne dhe ta fusi prap fishën Shqipëri dhe ta mori prap mi vete mutin që krijun këta 5-6 vetë, a me dashje, pa dashje, nuk është unë që duhet të gjykoj, po janë njerëz tjerë që duhet të gjykojnë, dhe unë ngërthas, gjëja më e madhe që është bërë Shqipëri është bërë prokuroria e posaçme dhe është bërë spaku. Mos me këtë mua. Rama nuk ishte faj. Rama ishte mendjen te Europa, Rama është idealizëm. Rama është një Rama apo kush? Kush është fajtor, more? Rama, okej, Rama puritani nuk ka faj. Ollaj, Rama një ata njerëz që po ndrohen për ditë si brigadierët e mi të peshku. Është qeveria. Dhe të gjithë duhet kuptojnë që qeveria është si brigadierët e mi. Kush e po punën mirë, do punoj. Unë jam i sigurt. Kush e po punën keq, do ikë punë. Unë jam i sigurt ta pyesim të na thotë 6 emra ministrash, asnjë emër do na thotë. Sepse janë anonim. Po shumë mirë. Tani ti ke brigadierin e peshkut. Kur shkon dhe kërkon njerëz për brigadier peshku. Jo si kërkojnë nxjerr nga prodhimi, nga puna vet. Nga puna vet, kur merr të rinj për prodhim. Jo, s'mor asnjë të riun. Vllai. Kur po marr në Elbasan kam kërku ekonomist. Më kanë ardhur ekonomistat, vajza,
me thoj deri këtu. Po, dakor, e di. Dhe më kanë thonë, ta marroj profesor se janë ato që mësoni ju. Dhe më kanë thonë, kush është rroga ime? I kom thonë, Po, pyetje para. i kom thonë, çfarë ditë bësh? Ma spjego. Punon Alfa, punon Finans 5. Çfarë ditë bësh ti? Po ja se un kam bërë një kurs ja ku e kam të shkruar. Po, hajde të tul këtu. Tabula rasa. Kanë marrojnë fakultetet ekonomisë të kërkojnë ndjes që ju jepni mësim, si hyn dalin 95% studentëve janë komplet të marrë. Tashti. Vujta 3 muaj. Mas 3 muajve mor 2 pilotët mia nga Tirana, nga zyrat qendrore bi këtu. Që trajnuan 2 tjerë. Jo, hyn në fabrikë. Kishin kalu 5-6 muaj. Dhe i them, ka në një gocë me shkollë lartë tu? Fabrikë. 200 vetë mrena, qojnë kom, Në shkollë lartë. 25 vajza si drita, pastronin Açuk edhe Karkanes. I thash, dilni këne ju 25, hajde në zyrë. Po, erdë në zyrë. Studioj normat. Këto vajza që ishin allergjie, kishin marru dhe fakultetin, që kishin me marru me mesatare, mbi mesatare, pastronin se zjenin punë administrat, sepse administrata jonë i depersonalizon sa hynë këto me ekselentët, i depersonalizon i thot që do bësh si shefi ignorant, ai barderi i politikës. E kuptoti? Dhe këto vajza mbi mesatare për smari, nuk pranun do depersonalizimin që të bën nëna parti në administrat, dhe hikën u të merrun dhe kush është kryetari i partisë? Një minutë ta marroj vllajim. Kryetari i partisë është ai që drejton atje në bazë. Tash pas bëj me fol tash të them fjalët e mia tash. Me kryetari i partisë tash me punëtorët e mi Malik. Po rria kur tash. Si do merret? Kjo është ajo puna. A merresh ti me Kjo është ajo puna. A merresh ti me punë? Konkret jam aksatë. Dëgjoj mua çfarë do. A merresh ti me punë? Ta marroj. Po vetuan kohë që po më sulmojnë të gjithë Gjergj Luta. Ti je sinonimi kompanisë tënde. Ai zotria është sinonimi qeverisë e partisë tënde. O ti tash mos e kaloni çdo gjë të politika mbledh tash. Po ti let flas për praktikën. Ka marrë këto vajza, let flas për praktikën se bëni pyetje shumë interesante. I kthehemi edhe asaj prapë nëse do, po nuk duhet më ikë si mendim. I kam fut ato vajza tu në punë. Dhe i kam thonë, hajde këtu po, do çosh në kom, do kontrollosh njerëzit si punojnë se boke shumë kile. Nga koma i kom thonë do ikësh tek pastrimi të kontrollit cilësisë. Nga kontrolli cilësisë i kam fut të paketimi. Nga paketimi i kam bo brigadiere. Nga brigadiere i kom qu të normat. Të kompjutri dhe të kontrolli asaj. Dhe gocat e mia sot, në zyrat e mia, i kanë kalu të gjithë fazat e prodhimit të praktikës. Në mënyrë më perfekte dhe unë mendoj që i kam administratën më model sepse i kam njerëz me personalitet jo të depersonalizuar. Kështu që juve, edhe ai 5% që juve ju del nga shkollat, i depersonalizon administrata dhe ju si ju në për universitete. Duhet i bëni thirrje studentave, pavarësisht se u bin kuotat e studentave. Mos mbaroni shkollë për një cop letër, po mbaroni shkollë, merrni profesione, për të quë për para vetën. Ashtu është, në rregull. Kupton? Tash ju çdo gjë kaloni te politika. Po jo, çfarë do bëj filikata i tek pull, çfarë do bëj? Qeveria shqiptare, shqiptare, emrin të pika që do mësuar shumë për gjysmë njeriu. Ore, nuk është çështje politike. Është nuk është çështje politike kjo mërzoti. Kush avokati i qeverisë? Se 70% është politike, nuk është Po politike. patjetër avokati i qeverisë hiqja emrin e drama via emrin Zeusi. Po, çfarë duash ti? Nuk është ai. Qeveria. Tani, këtë praktikën që bëre ti këtu, një sekond. Çse bën qeveria në administratën? Jo, pse s'ja mëson ti qeverisë ta bëj thuaj? Po mirë, atë kthehemi pak. E para, e dyta. Tash do të bëj pyetje më. Siga file, një sekond. Fjalën profesori. Na ke ftu këtu na dëgjoj herë. Imagjino ta kishte Gjergj Lutën student. Pa e para. Zotë linjë të flisë. E para. E dyta. Kjo është praktikë bazike e burimit njerëzore që bëjmë ne. Po kjo nuk aplikohet ndonjëherë te praktika jote. Pra në teori jemi në rregull. Pra ti e praktikon, të ka dalë në rregull dhe suksesshëm bëhet qefi. Po gjithë kjo armat administrate. Po ka lezet të vi mua për shembull. S'po e përmend emrin, ministrja e sipërmarrjes me këshilltarin e inovacionit, studentën timi që s'ka mbaruar akoma. Dhe më thot, ministrja më kanare se studenti që ishte. Profesor thot, do bëjmë strategjinë e
inovacionit. Kjo është këshilltarja ime. Mos, ajo s'ka mbaruar akoma bachelori, se ka Që ajo është më e mira e ministra e ekonomisë. Imagjino që bëjnë këta të tjerë. Po si mundet ti të mish mua me 22 vjeçë këshilltare? Nuk e ke njoftë atë student. Po si mundet Se ti ke të njoftë, bësh mua ambasadorin 26 vjeç? Ambasadorin 26 vjeç. Tani ti këtë gocën e prodhimit e çonte financa? Jo, se prodhimi do ndjeki atë manualin e cilësisë, të raportimit, edhe që theti. Pra financa do bëhet nga kontabilitetin financiare. Po ti ke bërë që gjithë administrata që nga ministrat janë kryekufa. Unë zotit të më thuash mua, ik ministrës shëndetësie, do të them, faleminderit për respektin. Nuk e bëj dot. Se nuk e njoh por plak si fush. Çfarë po thot tash? Unë po edhe të më thuash ik te turizmi në zanat vet i ka vu këta të rit. Gjithë zanat vet janë. Asnjë prej tyre s'e zanat vet. Megjithatë zanat vet ai ekonomisë është bankier. Ky bujqësisë ka bëu gjithë ato evolucione atje në katun vet. Kjo e ekonomisë. Asa bukur vaj, ai Lejfeni ka bëu ato vet, ma morën tash. Po si Lejfeni? A morën tash. Si, ato shembull. Ka bëu evolucion. Revolucion ka bëu katun. Bujqësia është politike o zotri. Po. Bujqësia është policy making, po. Ne në menaxhim kemi 4 shtresat e aftësive. Aftësi teknike, ato që përmend ti, që është baza. Po s'bëra aftësi teknike është mohabet. I kishim profesora, i kemi pas ministrat e tjerë bujqësisë. Pse s'ka bosi se? Prava, ta thash atë çemën me profesor se s'du ta jap. Po si ishi menaxher të mirë, po ky është menaxher pra. Këtë jam të thonë dhe unë. Po këtu po pyesu bra, ky menaxheri që thua ti që është më i mirë, që s'ka asnjë faj. Po. Nuk i di këto? Kush nuk i di? Nuk i di këto. Menaxheri i madh. Atë që ndrua me neve. Nuk i di këto. Ja po ta them unë ai di. Nuk i di këto. Po ta them më duro. Buxheti jemi ne që furnizojmë buxhetin. Po. Tash ky buxheti ka prioritetet e veta në Shqipëri? Absolutisht. Unë mendoj që prioriteti herë bazë për me plas ky vend është infrastruktura. Dakord, absolutisht. Jemi dakord? Po absolutisht. Tash ky zotnia a do fokusohet te infrastruktura që t'i shërbej turizmit, që t'i shërbej qytetarëve, që t'i shërbej tregtisë, që t'i shërbej biznesit, që t'i shërbej bujqësisë, kupton? Se sa fusha prioritare do ketë ky vend, se kuptoj. 3. Për mendimin tim, 3. Po ku janë? Për mendimin tim 3. Cila? Thjesht fare. Ma thuj. E para mirë fillon nga arsimi. Po. Kur je arsimuar më mirë jeton më gjatë, se do kujdesesh vetë për veten që të mos vesh te doktori. Një bukur kjo. Kupton logjika? Kur je arsimuar më mirë, do jetosh më shëndetshëm. Kur je arsimuar më mirë, do hedhësh më pak plera, do ketë më pak punë ministria e mjedisit e prit shfryr çashë. Kur je arsimuar më mirë, nuk do ndosësh vërtet. Kur je arsimuar më mirë, u bën më pak kosto këtyre gjërave. Ndaj është arsimi e parë. Më thuj, nuk janë bërë investimet në arsim? Tani do të marrin shembull. Më fal, nuk janë bërë shkolla më të mira? Qyqja, let mos flas tani. Më hapa bazën, nuk janë bërë. Lyre shkollat, po investim, strategjia pa gjatë, burime njerëzore. Sa ka qenë rroga një profesori? Sa ka qenë rroga një profesori në 2013? Kam qenë. O profesor, sa lekë? O futja kot, pyetën më bosh, se ç'ke? Se si po marr sa burrë. Po më fal pse? Mos or burrë është turp tani. Po pse me çamaten gjona? Në 2013 ka qenë 600.000 lekë, sot e ka 908.000 lekë. Sa? Ha pra. Për neto apo për bruto? Neto mo neto. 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 Ka qenë 620.000 lekë, sot e ka 908.000 lekë. Po pra e ke 55% plus. Më kërkohet bëj kërkim shketësoma, e ke 55% plus. Tani ta jarën ti. O 630.000 lekë ka qenë profesori, o është turpo të thosh profesor. 300 euro është 980.000 lekë, sot është turpo për sot ti do mua 50%. Po bëj si legani në vitet 70 që doje grafikun me 52%. Rrogat shkojnë në mënyrë proporcionale me njerëzit edhe me popullin. Tani do të kuptosh një shembull, nuk do të flas, do të më kuptosh një shembull. Kush është rroga mesatare e punëtorëve në Itali dhe në Greqi? Një sekond, do të jap një shembull. Ma thuj më sa rroga. Po dalë pa një sekond apo tani, më çmene. Po bëj diskutim, e ke parasysh ky problem i rrugëve që u hap të vitin e fundit që s'ngeli rrugë para. Dhe më thoshte dikush. Jo më ku janë këto rrugë që ra. Po dalë pa të mbaroj logjikën se sta shahuri ato, dalë. Po ka një rrugë, një urë, do ta them unë, dalë të mbaroj logjikën herë. Dhe po më thoshte dikush. Jo se s'm ka mua i unë flas vërtetën. Shikotha. Kanë rënë gjithë rrugët e korrupsionit. I them, do ta them një llaf, nuk do ma marrë sikur por të relativizoj me këtë ndrojë. I ke thonë nga mos dia se s'ka profesionist. Këtë ndrojën që është këtu që po e relativizoj problemin të Kabli Rama. Ti thash, nuk po të relativizoj, po them diçka që i kam kohë që e shohim. I them, në 20 vjeçarin e fundit,
s'ka ngel kohë që Kanari pa dalë nga universitetet. Dhe po të Kjo them kështu, ekstrem fare. fare. Ta fashun direkt. Dhe korrupsioni tash ka pas dhe 93-shin, dhe 98-ën, dhe 99-ën, dhe 2002-shin. Ka pas kohë të herë dhe kur kemi vjetë gjithë populli vjetë. Tani thash, sot ai që del atje, ai inxhinieri që bën atë projektin, ai në të vetën e ka bërë në rregull. Edhe materiali është argju. Ore në të vetën e ka bërë në rregull projektin. Edhe gjithë janë argju. Por ai që tani ju dini që në inxhinieri lënda kryesore për të tjerat është matematika që bësh konstruksione. Eksakt. Por është llogaritë. Ti e di që unë kur i them disa studentëve vendosni emërosjen për bashkë, nuk e vendosin dot. Nuk është humor kjo, nuk është sarkazëm. Pra ai projektin, ai hajdari aty te administrata, ai që kolau dori, dhe ai kolau dusi e tjera që ka bërë atë projektin, në të vetën e ka bërë në rregull. Pra e ka bërë sipas të vetës, se kam një shprehje që them në Shqipëri çdo njeri me të vetën është në rregull. Se e ka bërë në më të mirën e vet. Atë Pernaj, dhe ishte një, po përmend emrin e rrugës, edhe as projekti që të mos dallohet. Kishin bërë manualin kjo kompanie që kishin bërë këta punojësi, dhe thoshte ai, pasi i bëm të gjitha kërkimet në internet, në Google për rrugën, për trasen dhe për gjurmën, i pam nga materialet që gjetëm që kalonte këtu. O birë Sermani nënës, ai s'kishte vajtur të shite rrugën. E kupton logjikën ti apo ai kishte bërë kohë që kanalit kërkimin në internet për të bërë vizibilitetin e rrugës. Pra kishte marrë, kishte pasur bërë materiale, siç ka për diploma, siç i bëjnë gjithë diplomën sot. Kopjo këtë i bashkoj, ma bie edhe mua. Fusin çfarë dividim, nuk bëjnë më. Dhe më mua preson pse s'ma lexove. Pse budallash presoj të lexoj. Rruga në Librazh, kërkimin e bënte në Google në Silicon Valley, e kishte më afër për të shkuar nga Tirana në Librazh. Pra reformat që thot zotria. Pra unë të përmenda këtë të rrugës se këtë bëm diskutime, kupton? Gjithë drama që është sot nuk është thjesht rezultant i korrupsionit. Se korrupsioni që ishte di ka pas që atëre, po është rezultante i gjithë kësaj armatës së budallëve me letër, me certifikat, që kanë hyrë në treg tani në sistem. Ka vështirë të dalin. E kupton? Kanë hyrë në treg në sistem. Tash ti kthehemi bisedës. Çdo fushë, çdo industri. Kthehemi bisedës prapë. The tre prioritetet kryesore. Tash unë po them diçka. Njeriu si ka dëshirë ta shohë realitetin e shikon. Unë e shoh në optimizëm. Dikush tjetër e shef zi, dikush tjetër e shef ka, dikush tjetër e shef blut. Të lutem. Unë jam i bind totalisht që ju personalisht nuk ke ngjyrat vendosura për të parë realitetin, sepse ke shumë karizëm dhe je shumë sanguin. Dhe unë mendoj që ato mendime që i ke tujat, nuk i ke t'imponuara nga kërkush. Dhe unë prandaj diskutoj me ty në mënyrë shumë të pastër dhe në mënyrë shumë të ndershme. Tashti, unë dua të them se nuk i dal mbrojtje kërkujt. Ore, kjo Shqipëria jonë. Ashtë më e bukur, ashtë më e respektume, ashtë më produktive, a të jep më shumë, a shikon njerëzit më me optimizëm për perspektivën tonë, sot apo para 12 vjetëve. Dhe unë nuk mendoj që duhet bëhemi nihilist, sepse sot o shumë herë më ndryshe se çka qenë. Dhe për të kap probleme me atë fokusin që ta çojmë topin ku duam ne, ka pafund. Por problemi është si e ndihmojmë. Dhe t'i kthehemi edhe një herë fillimit ku e filluam zanafillin. Ju si profesor është që analizat duhet i vazhdosh me këmbgulje, por duhet të analizosh kategoritë e biznesit për t'ia thonë studentëve tuaj. Duhet të analizosh kategoritë e politikanëve, politileshave për t'ia thonë studentëve tuaj. Sepse ne u prish ura, ra ura atje. O e drama, o legend. Ra ura atje. Këtu bën një korrupsion njëri Bashkitë e Elbasanit i drejtor, një majmun që thotë jam antar i Partisë Socialiste, takon mua se kemi fituar, bëhem drejtor. XY, po mori shembull kot. Dhe një katunari që i prishet çatia që shkon ai i policisë ndërtimore për t'i marrë lekët, thot, katunari shkret, o e drama, po kanë prunë mor burr se kemi besim te ty. Dhe për çdo gjë që ndodh në këtë vend, nga Kondispoli deri në majtë të Tropojës, që çdo njeri, çdo problem që ka në këtë vend, thot, o e drama, që ke puri poshtëm, se e bone këtë punë, o e drama. Jo mërë vlla, ju që jeni intelektual duhet ta dani këtë punë. Kush janë përgjegjësitë e këtij burri
që i ka dhënë besim njerëzve poshtë, dhe besimin e njerëzve që ja kanë marrë tipuri, e kanë keq përdor, dhe unë mendoj që ne do të luftojmë që të funksionojnë institucionet në këtë vend, sepse institucionet ruajnë shtetin. Dhe ti mu zgërdhive kur unë thash spaku, është arritja më e madhe që është bërë këto 35 vjetë që të ndatë sistemi drejtisë, ti mu zgërdhive. Dhe unë prap insistoj që spaku, që drejtësia duhet dahet veç, që qeveria duhet dahet veç, që pushteti i medias që shpif dhe vjet duhet dahet veç dhe duhet bëhet ligji shumë i fortë. Dhe për të qesh tashni me mu ju, dhe për të qesh opinioni publik me mu, po bëj një kurs gazetarie për të marrë beqin e gazetarit. Nuk ja do të luftës me shpifsit, me plenat, me lumin e medjave dhe të opinionizme në këtë vend. Por do të marrë beqin e gazetarit dhe do të dalë në për video do të them, po flas si gazetar dhe po flas si lutës. Sepse do filloj dhe unë do shpif dhe do talem se nuk ku boj një ligj tu për njerëzit që elmojnë këtë vend. Kjo është e vërtetë. Çfarë bim ligji? Kjo është e vërtetë. Ku ka ligj, ka problem. Unë jam për mos ndërhyrje të shtetit. Ku mos ndërhyrje? Ku ka ndërhyrë shteti? Ku mos ndërhyrë shteti? Unë jam për shtet të vogël. Sa më shumë ligje, aq më i madh është shteti, aq më e madh është tentakuli i shtetit. Nuk rregullohet me ligje, rregullohet me çfarë? Është thjesht fare. Në qoftë se do dalin sot njerëz, do thonë për mua që unë jam hajdut. Dalë. Unë jam hajdut. Unë shes notat me lek. Unë jam gay. Çfarë dush ti? Mua s'ma bën tër fare syri. Ja, s'është ja, nuk është. Një sekond. Jam bërë rezilun nga lloj soi portali për lloj soi gjë. Ku s'ka gjë, nuk ngjit. Ora të thon çfarë dono, të dalin sot të thon çfarë dono. Ora sa do të mia të gjithë. Po ke fëmijë dhe shtëpia ti? E ke vjeçti? Si ju s'ka? I ke vjeç. S'ka problem. Po kur shkojnë fëmijët te shkolla, edhe të lexojnë që babi Alonës dhe babi Majës është organizat kriminale dhe ka urdhëruar vrasje. Po, jam Al Capone jam. Kujt më? Tani. Fëmijës tim ka ardhur fëmia tu çaj shtëpi. Ti ke zgjedh këtë jetë të bësh. Po do zgjidhje jetë tjetër, ka dhe shumë si përmarrë si punat që janë të mirë në prodhim, po janë anonim komplet. Po kush është modeli, ku duhet shkojmë? Do të mbash kostot e fjalës. Do mbash kostot e fjalës. Ku duhet shkojmë? Personi publik ka kosto. Një minutë, jam dakord. Nuk bin do të gjithë publik që nuk do të bëj fare. Ora unë them që duhet. Ti thua të bëj ligj të mbyll. Unë të them të ketë një mas. Se përcakton ti masën, sepse ti ke perspektivën tonë. Ai ka perspektivën e vet. Çfarë aspirojmë ne? Ku duhet shkojmë? Ku do shtivo që aspiron ti? Ore, ku aspirojmë ne si shqiptarë shkojmë në Europë, aspirojmë unë di ku aspirojmë. Ore, po të pyes ty si pedagog. Ore, ty si pedagog. Për çfarë luftojmë ne? Fal, kush është modeli jon se çdo vend ka modelin e vet. Unë luftoj për gjëra bazike. Dakor. Unë luftoj për trotuar. Ke ndonjë model? Unë luftoj për po ke një model. Ore, un kam një model në kokë. Cilin ke ti? Un kam model në kokë Austri. Bukur fort, pëlqen shumë. Ka model në kokë Zvicër, to dy vetë. Dakor. Ka model, ose tjerat janë bën në Europë, janë bën. Subjektive kjo punë. Subjektive. Unë jam të thonë kam këto dy modele në kokë, ku unë e shoh Shqipërinë tonë, te këto dy modele unë them inshallah Shqipëria jonë arrin për fëmijët tan, arrin te këto dy modele. Ja me inshallah s'bet. Kush janë ligjet? Inshallah s'bet as. Fal, kush janë ligjet e këtyre vetë? Se unë të shpjegova diçka, peshkimi, vajtja atje ku vajti. Po. Sepse unë ju luta kryeministrit të veni të ndiqte ligjin evropian. Dhe kryeministri i këtij vendi tha vetëm këtë gjë do lut, vetëm këtë gjë do lut. Më fal, vetëm këtë gjë më tha do lut, i thash këtë gjë dua për sektorin dhe ti ke për ta pa që nuk do të shkinjesh nga kjo kërkesë. Dhe mriti peshkimi në majën më të lartë. Tash ti. Ma mëso dhe mu lut. Kemi ja do ta shpjegoj pra, kemi bujqin. Kemi bujqin. Bujqin. E ka modelin e komunitetit evropian këtu. Ku të gjithë bujqit duhet jenë me nip fiskal. Këta shpikin niptin e fermerit, dhe një nga fermerët më të talentuar të Shqipërisë, Dhimo Kote, e kanë zëvendësministër 12 vjet. Po. Dhe nuk i thot Dhimo Kote që ky nipti i fermerit nuk funksionon, po duhet nip fiskal, sepse duke pas nip fermeri, vazhdon rumpalla. Duke pas nip fiskal, ata do të fiskalizohen, do të regjistrohen,
do të paguaj sigurimin shoqërore, do të marrë subvencionimet e shtetit nëpërmjet niftit fiskal, do të marrë naftën nëpërmjet niftit fiskal dhe do të shkojë bujqësia njësoj si ka shku peshkimi. Pra ky është modeli. Ky është modeli. Më fal, ky është modeli. S'është modela e ke gabim. Ky është modeli që ne duhet ndjekim. Dhe e drama që lufton dhe qiret dhe unë e kam xhier aty si Mojsiun duke tërheq gjithë zagarët e këtij veni, duke I tërheq gjithë bllokët e gjithë pungur, do ta çojë Shqipërinë tek ai model në Europë që ju jeni dakord. Kjo është historia. Jo. Kjo është historia. Nuk të kundërshtoj për modelin. Të them që ke gabim zgjidhjen. Si zgjidhja? Sepse të di se çfarë të thosha, është zgjidhja bëhet me ligje. Zgjidhja bëhet me ligje. Po shqiptari jep Kërbaçin. E ke gabim. Po ne jemi Arnaut, ne vim nga Kafka turke 600 vjet, nga Kafka turke. Dhe Kafka turke do babën. Baba duhet të ketë punin, I deri kres. Kërbaçin pra. Ku e Kërbaçin? Kërbaçin. Bujqësia ne njofti Kërbaçin Shqipëria në kohën e Enver Hoxhës. Që bom bukën në vend, që bom analizimet, bom që gjitha, kush bëri mu, e ke kapit, Bujqësinë e Enver Hoxhës duke po të kurën, po arsimin që je pedagog ti të Enver Hoxhës, e bom do ti, po kush e bëri? Po ndese për shkollën bëri Kërbaçin, shkolla Enver Hoxhës, si për marrës ti shkolla Enver Hoxhës, ka nxjerr gjenit, ka nxjerr gjigant, ka nxjerr gjerë, si bujqësi, si në urbanistik, si kudo, me rruga në 50 cm. Ore ne shkollën e Enver Hoxhës kena marru, o zotëtar. Ashtu ka qenë kohat e rruga. Bujqësia e Enver Hoxhës, shtëpitë s'kishin bukë për të ngrënë. Po mua Cilës kishte bukë? Pyetja Kush të rrejti tyve? Ku e shikon Gjerlutin? Cili Ministër Bujqësia apo Ministër Rendi? Sa përmendi dhunën. Do ishte Kërbaçin, Ministër Bujqësie më. Apo po jo më se shiko. Po ta lexosh psikologjik gjithë personazhin. Allah. Pas Horacës së të fortit të Kërbaçit, Ku të Kërbaçi? fshet një shpirt artisti. Allah, unë jam ministri, tash për publikun. Unë jam ministri që kur ka ardhur Partia Socialiste në pushtet, unë jam ministri I peshkimit. Allah, ministri I peshkimit jam unë. Gjergj Luca. Jo mirë. Dhe nuk ja shnoj kujt këtë vend. Edhe këtë titull dhe këtë atribut, sepse e kom drejt unë zvarë peshkimin dhe kom qua atje dhe pa e qoj tash nga fri. Unë jam, dakord? Jam modeli. Pse zgërthisni ju për modelin, por e fusni Gjergj Lucën, tjetri se ka modele si Gjergj Luca në këtë vend, të jashtëzakonshme, ti ndani nga muti këtij vendi, nga spekulatët e këtij vendi. Ti e ke ndorë se profesor. Po. Ti du kompresat. Rezar Prifti ka ftuar sot Gjergj Lucën. Ja ma unë shqyqy që gjeta njeri të gërthasë o blesë, unë të shqipë. Tani ti më the që ne fokusohemi për të gjetur problemet se jemi të frustruar dhe nuk shikojmë gjyrat e realitetit e tjera. Opinionistët. Ma thot një afërm im. Opinionistët. Ne bashkë po bëjmë analiza. Ja më një sekundë. Ti s'po flet si opinionist. Me mu po bën analiza. Unë çojm kom nga analistat, sepse analistat I bëjnë analizat nga puna e tyre. Të dëgjova. Qepeni. E pranove para me që e mbyllë Qepenin. Ka e ndave ti, unë se mbyllë ti, ja. Unë s'kam mbylla si Qepema, hapu I kam gjileta akoma. Dhe më thot ky afër mi, more genetiku I gjithja duke ankuar thot. Nuk mendon tha, e kishte seriozisht Koqekanarit. Nuk mendon tha se ndikon me aq sa të ndjekin njerëz ty tha. Ke 5000 ndjekës në Instagram, nuk mendon që ndikon me emocion negativ te njerëzit. E ke gabimin tash, thjesht sarkazm bëj. Por një person që ankohet jeton keq. Unë jetoj keq. Ha mirë. Nxjerr, pi mirë. Pa iso jemi të dy, pra ne fillova shpër. Fle mirë, po, pikturoj. Po ne po flasim, kam pasione. Po fokusin, ndryshoj fokusin. E të tjera. Po si shif gjithë gjona zi. Po jo, mos e shihni ju, nuk po shoh gjëra zi. Po të ngresh probleme që janë në perspektivën time intelektuale janë si ta dhamudhit. Tash ti do bëjmë gjë bashkë ne. Shefjesht. Do bëjmë gjë bashkë. Do bëjmë gjë bashkë me gjithë Blenmandin. Të lutem. Do jetë kryevepër që ju njeriu teorik bashkë me njeriu praktik dhe me gazetarin të vije një ditë me mu nga mjesi të shifshe ritmin tim që kur dal nga shtëpia. Ritmin tim se si lëviz një prodhues në një ditë pune.
Do ishte kryevepër. Rezart Prifti ka premtuar që do sjell studentët në një Studentët, po, orë do dhe bëjnë debat. leksion të hapur këtu në Rozafa Fit City. Ishte me ne sot pedagogu, ekonomisti, aktivisti, Politologu, më pëlqeu debati dhe nga herë lapologu. sepse mësova dhe unë nga ekonomia, besoj nuk do jetë intervista e fundit. Ju faleminderit dhe do ta ndiqni këtë intervistë në kanalin ton. Gjergj Luca Rozafa, më vonë do i ve emrin e këtij. Edhe mos harroni, Sup Skype. Skype. Faleminderit Rezat. Faleminderit Gjergji.